Mirëmëngjes, mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në A2CNN në dita jonë. Do të jemi sërish së bashku me emisionin tonë, me të ftuarit dhe gjithçka tjetër informacione që ju sjellim si çdo ditë. Unë jam Aulona Minga. Unë jam Blendi Salaj, mirëmëngjes që të gjithëve. Sot është 6 shkurt. Sot është 6 shkurt. Dita është e mërkurë, mirë se keni ardhur në program edhe për ditën e sotme. Dita jonë nga ora 7 deri në orën 8:45, çdo mëngjes me mua Blendi Salaj, Aulona Mingën. Këtu së bashku dhe ju sigurisht ndërsa bëjni gati për ditët tuaja, ky është programi që do t'i mbaj të informuar dhe ku di unë, shpresoj edhe të argëtuar, pse jo, sepse kemi marrë edhe kemi bërë bashkë disa për informacioneve në vendin e nga bota që mendojmë se ju interesojnë edhe që ju shërbejnë. Mirë, pa humbur kohë, atëherë le të prezantojmë me disa prej temave që do trajtojmë në emisionin e sotëm, pra e mërkurë data 6 shkurt. Ngjarja e rëndë që ndodhi në Kavaj pa kom parë ka shkaktuar reagime të forta në opinionin publik. Shfrytëzimi i një vajze të nitur në presionin e shantazhit, të bërë përmes një videoje intime, na kujton ashpërsinë e komunikimit publik edhe politik në Shqipëri, ku gjuha e dhunshme, shantazhi, presioni janë mjete normale. Mirela Arqimandriti nga Aleanca Gjinore na bashkohet sot në studio për të folur për këtë temë, mënyrën e trajtimit të vajzave në shoqërinë tonë, por edhe më shumë se kaq. Komisioneri kundër diskriminimit, zoti Robert Gajda, flet për institucionin që përfaqëson dhe rastet më flagrante të diskriminimit në vend dhe se si publiku mund të gjejë të drejtën që i takon. Diskriminimi gjinor, seksual apo racor në punë kudo tjetër është ndaluar me ligj. Ne sot do të flasim me mundësitë që publiku ka për të ankuar tek institucionet. Pra do të merrni sot shumë informacion. Shumë dobishme. Natyrisht po. Super. Këto janë disa prej temave që do të trajtojmë sot në emision, dy të ftuar pra që do i kemi, lidhur me këtë që ka qenë shumë aktuale. Nuk e dini se keni ndjekur. Patjetër që kam ndjekur sepse çfarë opinioni keni ti se kjo është e vështirë. Është shumë e vështirë për të ruajtur një qendrim gjatë ftohtë, themi të vërtetë me rastin që ka ndodhur në Kavaj. Është një përzierje midis natyrisht duke marr edhe pozicionin e një gruaje, po aq më tepër pastaj kur bëhet fjalë për një vajzë të mitur. Nuk di, kam një miks ndjesish dhe dua të rezervohem për mos tu për tuaj dorë etiketën. Reagimet e njerëzve ato që ta heqin turin. Është shumë e vërtetë. Megjithatë ne do të kemi sot Blend Mlot, kujtoj që përveç se do të flasim me të ftuarën tonë në studio, do të kemi edhe një lidhje të drejtë për drejtë me Mariglen Mullën, është gazetari ynë tani më emisioni sepse na raporton thuajse çdo ditë. Ai ka ndjekur nga afër këtë çështje. Është natyrisht një pjesë e mirë e gazetarëve këtu dhe do të na raportoj për këtë ngjarje duke qenë pra si thashë që ka ndjekur nga afër, ka informacion përse takon edhe mënyrën se si përprocedohet dhe si ka evoluar deri më tani. Por do të kemi kohë gjatë emisionit ta ndiqni deri në fund për të qenë të informuar. Patjetër. Por çfarë ka ndodhur në datën 6 shkurt ndër vite është pyetja që shtrojmë tani për ju. Ne kemi edhe përgjigjet sigurisht. Ky është kalendari i kësaj date ndër vite. Pra kjo datë në histori. 1919 ishte viti kur Britania u dha grave të drejtën për të votuar. Por vetëm atyre që ishin 30 vjeç e si. U dha, në fakt është fjalë është e diskutueshme sepse ato luftuan shumë për ta marrë, nuk është se u afalën, por kjo ishte një kobra kur gjërat po ndryshonin dhe gratë, në që lidhet me sot, filluan ishin të drejtën të votojnë. Po ja ku shikojmë një foto e cila na çon pikërisht në vitin 1919, pra kur në Britani gratë mbi 30 vjeç mund të votojnë. Ndërkohë do të shkojmë në vitin 1929. Nën Tereza arrin në Kalkuta për të filluar punën e saj banuese mes njerëzve më të varfër dhe më të sëmurë të Indisë. Natyrisht është një figurë mjaft komplekse, themi është shqiptare dhe themi me mburje këtë gjë, por që le mund të përmendim gjithashtu dhe faktin që i ka dhënë mjaft njerëzimit dhe është një gruaj që përket të gjithë apo jo. Absolutisht, po. Është më e madhe se sa Shqipëria dhe kompësia. Është vërtet. Okej, okay, viti 1952 ishte viti kur Elizabeta u bë mbretresh. Në këtë datë, në vitin 1952, pas një sëmundje të rënë, mbreti George IV vdiq në gjumë. Princesha Elizabeth, që ishte vajza e madhe ndër dy bijat e George-it dhe ishte trashëgimtarja në radhë e fronit, ndodhej në Kenya, në Afrikë kur mbreti vdiq. Ajo u kurorëzua mbretresha Elizabeta e dytë në datën 2 qershor të 53-shit, kur ishte, si shohim nga kjo ditë, në moshën 27 vjeçare. Dhe vazhdon të mbretëroj. Ende sot të mbretëroj. Madje ka edhe një plan evakuimi nëse po, Brexit do të shkatoj rrëmuja në Britani. Do të shkojmë në vitin 1958. Çmimi Bollingen për poezi i jepet amerikanit Edward
Eslin Cummins. Pra, është pikërisht ky çmim që shkojmë dhe në foto njëkohë. Ishte i njohur si E.E. Cummins me formën të emrit me shkronja të vogla në stilin e disa poezive të tij. Cummins shoqëroi rreth 3000 poezi, 2 romane autobiografike, 4 drama dhe disa ese. Ai la pas vizatimit dhe pikturat të shumta, Cummins ishte kishte pak interes në politik para vizitës së tij në Bashkimin Sovjetik në vitin 1931, pas së cilës u zhvendos në të djathtë të spektrit me shumë çështje politike dhe shoqërore. Shumë figurë shquar e letrave amerikane. I Cummins. 1974 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në përgjigje të krizës së energjisë së 73-shit, ndryshimi i orës për të kushtuar pra konditor ose si sistemin e orave verore filloi 4 muaj më herët se zakonisht. Pra imagjino, sot do të ishte data e ndërrimit të orës. Nëse do të kishim qenë në vitin 1974. Shumë herët. 74. Orën verore. Mund të them një sekret? Është viti kur kam lindur unë. Një sekret i vogël. 74 më the vitin edhe më njëherë. Por edhe të datë. Mirë. Pak në përgjithë se ka të gratë të cilat nuk e kanë problem thon ditë lindje, çfarë di. Në vitin do them dhe datën mbas disa ditësh se presim të zhduratë. Super. Në 1998, pra është viti kur do të shkojmë, është ka ndodhur një aksident që përfshinte një autobus dhe një automjet që mori jetën dhe Johan Hoelcel, në fakt Falco i njohur nga fansa, nga Falco, është më lehtë për t'u prononcuar faktin. Autori i këngëve Rock Me Amadeus dhe Der Kommissar, vendoshta superstari më i njohur që ka dalë nga Austria që nga koha e Mozart, Herb Mozart. Aksidenti ndodhi në Republikën Dominikane ku Falco po kalonte pushimet. Ja ku shikojmë këtë foto, edhe në Shqipëri ka patur mjaft fansa. Shumë i njohur po. Ky këngëtar. Mirë. Rock Me Amadeus. Ecim në disa ditëlindje tani. Dakor, kemi disa ditëlindje. E para për sot nga viti 1911, kjo është koha kur Ronald Reagan bëhet presidenti i 40 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ronald Reagan përveç se presidenti i 40 ishte edhe guvernatori i 33 i Kalifornisë, ko para së cilës ai kishte qenë kryetari i sindikatave, ko para së cilës ai kishte qenë aktor në Hollywood, kështu që një njeri i shumë talenteve, por edhe si presidenti që do të mbahet mund si ai që bëri punën kryesore në rënjen ose rrëzimin e Bashkimit Sovjetik. Do të shkojmë në vitin 1912, kemi një tjetër ditëlindje, është Eva Braun, gruaja e Adolf Hitler. Braun ishte shoqëruesja për shumë vitesh Adolf Hitler dhe për më pak se 40 orë edhe bashkëshortja e tij. Braun ishte asistentja dhe modelja e fotografit personal të Adolf Hitler. Ata ishin njohur që kur Eva ishte 17 vjeç. Kemi një ditëlindje të fundit, nuk? Kemi një ditë të fundit, kjo është e vitit 1945, kur lindi në Jamaik Bob Marley. Bob Marley, madhi Bob Marley. Shumë i njohur për muzikën e tij dhe gjithë krimtarin, një nga artistët më të mëdhenj të shekullit 20 që u nda nga jeta tepër shpejt natyrisht. Bob Marley do të kishte qenë sot, kam përshtypjen unë, gati 80, po thonë se 80, diçka e 80, se u çon më shumë interesante edhe kjo që Marley miksonte muzikën reggae me atë ska. Ska. The Rock Steady. The Rock Steady. Se kisha dëgjuar në YouTube ska. E ke dëgjuar përmes Marley-t? Por nuk e kam ditur që është këtu. Jo në teori muzikës. Ah, okay, në rregull, mirë. Dakord, mirë, ishin këto pak a shumë ngjarje që i takojnë dhe ditëlindjen, natyrisht i takojnë pikërisht datës 6 shkurt. Pak më vonë do të njohim edhe me pyetjen e ditës, por më parë ta kalojmë pak linjën. Ta kalojmë pak linjën sepse jemi më shumë se kaq këtu në dita jonë. Është koha tani për të lidhur me redaksinë e lajmeve për të marrë informacionet më të fundit. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Lend, mirëmëngjes Aurora. Mirëmëngjes. Linja për ty atëherë. Faleminderit. Zonja dhe zotrin, mirëmëngjes, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Prokuroria e krimeve të rënda Donika Prela konfirmohet në detyrë. Pas këtij vendimi, Donika Prela gëzon të drejtën për të vazhduar drejtimin e akuzës së krimeve të rënda, madje edhe për të konkuruar si prokurore e SPAK. Pavarësisht gjetjeve të problemeve gjatë hetimit të 15 viteve punë, si dhe ato që lidhen me pasuritë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit e ka konfirmuar atë në detyrë. Pritet që brenda 30 ditëve komisioneri publik të bëjë ose jo apelimin pranë komisionit të posaçëm të apelimit për këtë vendim. Për Partinë Demokratike ndërkohë vendimi është qartësisht indikuar politikisht. Shqipëria renditet mes vendeve pjesërisht të lira në raportin e ri të Freedom House. Në të njëjtën kategori përfshihen edhe vendet e tjera të Ballkanit përveç Kroacisë.
Freedom House tekson se në raportin e saj të publikuar të martën, parimet demokratike, siç janë integriteti i zgjedhjeve dhe të drejtat e migruesve, po dobësohen për të 13-in vit radhazi. Sipas organizatës, që analizon të dhënat nga 195 vende, 86 prej tyre radhiten në mesin e vendeve të lira, 59 janë me liri të pjesshme dhe 50 renditen në mesin e vendeve jo të lira. Lulzim Basha zgjodhi krujën për të garantuar edhe njëherë se një marrëveshje si ajo e maj 2017 me Edi Ramën nuk do firmoset më. Ai theksoi edhe njëherë se vetmja zgjidhje për krizën politike është një qeveri e përkohshme që do të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Para krutanëve ai paraqiti edhe planin e ri të qeverisjes për ulje taksash. Në të njëjtën kohë demokratët zhvilluan protesta në Kurbin ku bllokuan rreth rrotullimin e Milotit duke ndaluar trafikun në autostradë dhe duke bërë thirrje kundër qeverisë, ndërsa në Bulqiz minatorët dhe banorët e qytetit protestuan kundër kushteve të këqija të punës, pagave të ulta dhe mosdhënies së statusit të minatorit. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka akuzuar Serbinë për shantazh ndaj Kosovës me përfshirjen e Trepçës si kusht për vazhdimin e dialogut dy palësh. Gjatë një konference për shtyp pas mbledhjes së qeverisë, shefi i ekzekutivit të Prishtinës ripërsëriti edhe një herë se taksa kundër mallrave serbe nuk do të hiqet deri në njohjen e pavarësisë nga Serbia. Nuk themi në dialog me shantazhe, shtoi ai. Haradinaj vjoi kritikat edhe ndaj Bashkimit Evropian, lidhur me komentet e zëdhënës Maja Koçiançit sa i përket statusit të minierës së Trepçës, ku nënvizoi se kjo është temë e zgjidhur pasi miniera i takon Kosovës. Presidenti francez Emmanuel Macron lëshoi një sulm të drejtpërdrejtë ndaj homologut amerikan Donald Trump lidhur me çështjen e migracionit, duke folur me disa zyrtar lokal në Paris, ai tha se nuk u beson njerëzve që ndërtojnë mure. Sipas Macron, në një botë ku dominon emigracioni, nuk mund të funksionojë metoda e ndërtimit të mureve. Marrëdhëniet mes Francës dhe Shteteve të Bashkuara po kalojnë një periudhë jo të mirë për shkak të përplasjeve mes Macron dhe Trump. Kreu i Elizës e ka kritikuar presidentin amerikan edhe më herët për shkak të tarifave të tij tregtare. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Linja sërish për ju në studio. Shumë faleminderit, Erion Ndushi, zoe zotrin, diksioni dhe kadenca e cilit bëjnë lajmë të jashtë të mira të tingëllojnë më të mira. Ashtë, po marrë ta bëjnë unë këtë kompliment, zakonisht me unë i bëjnë. Ke herës tjetër, ke herës tjetër aty, Erionin do kesh mundësi. Edhe jam shumë sigur që dhe shumë modesta edhe nuk i përjeton shumë mirë këto. Do shta tani është duke e shiuar, shpresoj. Ej, është koha tani për të bërë edhe pyetjen e ditës. Mirë, të kthehemi pak sa serioz, sepse i tillë është rasti që duam të trajtojmë edhe në emisionin e sotëm, pra cili është reagimi juaj ndaj ngjarjes së Kavajës. Donim të formulonim ndoshta një pyetje paksa më të zgjuar, më të por thamë u dorëzuam. Thjesht donim të dinim reagimin tuaj, edhe pse është një reagim i cili deri diku nuk kuptohet, por megjithatë, mbasi është momenti për të shprehur opinionin, pse jo edhe për të denoncuar pikërisht këtë ngjarje. Jam dakord për këtë. Prandaj ne kemi këtu dy kemi të ftuar sot, të cilët janë profesionist dhe din flasin edhe nga pozitat e punës së tyre për sa i përket kësaj ngjarje, po duam dhe opinionin tuaj të përgjithshëm. Sa na përket ne, çfarë mund të themun, të paktën është që kjo nuk ndodh në vakum. Ata djem e kanë mësuar diku që ti mund ta bësh, është okay ta bësh këtë, ta bësh këtë një vajze. Nuk është se ata e shpikën vetë këtë, është gjithë konteksti social shoqëror në Shqipëri që e mundson që të shtyn drejt asaj që thotë, po, ti mund ta shantazhosh dikë, në politikë është bërë kjo, ne e dim. Shantazhet po futet kultura e shantazhimit, e kërcënimit, e kështu që të rinjt mësojnë nga kjo, të shantazhosh është bërë normale këtu. Nga njerëz publik veçanërisht, ndoshta bën kocë kur shantazhojnë ndonjëherë, por e bëjnë, kështu që edhe kjo është pjesë e së tërës. Dhe kam përshtypjen që edhe se çfarë bëri pjesa tjetër e njerëzve ka gjithashtu rëndësi dhe është për të komentuar, sepse ti mundesh ose të bësh diçka kur e vërë edhe të gjithë ne kemi vërë se kemi bërë rasti vetëm. E dim që ka raste që kolege, njerëz që ne njohim ngacmohen me pa të drejtë. Ose do bësh diçka, ose zgjet mos bësh asgjë. Shumë e vërtetë. Ndoshta edhe këtu edhe opinioni është ndarë për mënyrën se si është trajtuar, se si është reaguar mbasi është marrë vesh kjo çështje. Është vërtet. Do kemi mundësi të flasim për të natyrë. Që ju jepni mendimin tuaj, mund vini në faqen e rrjetit tonë social në Facebook atje për të dhënë një koment, çfarë mendoni ju për ngjarjen e Kavajës? Është më rëndësi opinioni juaj vlen. Mirë. Tani le të vazhdojmë informacionet tona. Është momenti për t'u informuar për sa i takon dhe motit, pra në Shqipëri, jo vetëm në kryeqytet. Ndjesia jone parë është ishte pak më freskët sot se dje. Se dje po? Por megjithatë, shpresojmë që dielli t'na shoqërojë dhe koha e mirë. Po
Tanja do të na japë këtë informacion. Mirëmëngjes, tuaj nuk janë të gabuara. Sot ishte, do të thonë ka patur një rënje të lehtë të temperaturës, po nisim me temperaturën para se të themi për vrasjet dhe rreshtjet. Ka patur një rënje të lehtë në orën e mëngjesit, një rënje më të ndihshme 2-3 gradë do ketë rënje në mesditë, kjo për shkak të vranësirave. Megjithatë, Olona dhe Blendi, temperaturat janë relativisht të larta për muajin në të cilin ne ndodhemi. Më konkretisht për ditën e sotme. Aktualisht deri në orë deri pas mesditës, zonat veriore, por pjesa më e madhe e qendrës do të jetë kryesisht me kthjellime të vranësira kalimtare, vranësira më të shpeshta dhe më të dukshme do të ketë në zonat jugore, në mesditë presim që të fuqizojnë vranësirat në pjesë më të madhe të territorit, priten rreshje të pakta kryesisht shiu për shkak të temperaturës në shtrirje lindore, ndërkohë rrezikohet në fakt edhe qendra dhe jugu nga shira, do thosha të papërfillshëm gjatë ditës së sotme. Në mbrëmje ka një përmirësim të kushteve të motit, dita e njëjtë sjell diell në të gjithë territorin shqiptar. Por entja, duke qenë se nisë kthillet do të nëse mëngjesi sot ishte i freskët, prej vërtet i freskët do të jetë nesër, ku presim që temperatura, domethënë në zonat verilindore, kryesisht se rënja më e ndjeshme do të jetë zonat verilindore, do shënojnë -3, -4, nuk janë, domethënë janë tipike dhe shumë të këndshme për sinën në cilën ndodhemi, diçka më pak, domethënë 0-1 janë më të ultat në zonat juglindore, pastaj ultërsira nga 7 deri në 10 gradë që është sot në mëngjes, nesër do të jetë diku nga 4 deri në 7 apo 8 gradë. Mesdita sot pritet pak më e freskës se një ditë më parë, maksimumi 16-17 gradë, ndërsa nesër pak është më të vlera, 15-16 dhe jo më shumë se 17 gradë e gjithë ultërsira perëndimore, zonat malore mbeten në kushte termike shumë optimale, në fakt i gjithë territorit shqiptar. Shumë faleminderit Tanja. Moti këndshëm, moti i rehatshëm. Për stinën kur jemi, kështu që ti veshim edhe këta xhupat edhe gjërat që do të na duhen. Shumë mirë. Kjo ishte për sa kishim kur vjen puna tek lajmet edhe tek modi, po sigurisht piktura nuk do të ishte e plot, nëse do të mundonte në këtë puzzle, po themi, edhe pjesa e sportit, cilën sot për ne do të sjellë gazetari Erald Kodeli, i cili ndodhet në studion tjetër për të na informuar. Lidhemi me Eraldin atëherë. Po provojmë lidhje me Eraldin. Lidhemi me Eraldin, a ja ku e kemi. Mirëmëngjes Erald. Mirëmëngjes Jaulona, mirëmëngjes Blendi. Mirëmëngjes edhe të gjithë miqve të CNN që janë bashkuar ditës tonë sot në këtë shpejt. Linja për ty atëherë. Do ta nisim njëherë me zhvillimet më të fundit nga futbolli në vend. Komisioni i disiplinës në Federatën e Futbollit ka dënuar Kastriotin pas incidenteve të ndodhura përpara dhe gjatë takimit me Skënderbeun në javën e 20 të kampionatit. Ekipi krutan do të detyrohet të luajë 2 ndeshje në fush asnjëanse dhe është gjobitur me 50.000 lekë të reja. Gjithashtu është dënuar edhe zyrtari i klubit Gazmend Vogli me 8 ndeshje. Nga Federata Shqiptare e Futbollit është bërë ditur edhe se për stadiumin e Fushkryes do të merret në shqyrtim situata nga komisioni i licencimeve për të hequr nga fushat e përshtatshme për zhvillimin e ndeshjeve në kategori superiore, pasi ky impiant ka shumë mangësi infrastrukturore. Sot është dita e ndeshjeve të Kupës së Shqipërisë, do të luhen takimet e kthimit në turin e dytë. Në grupin A duket gjithçka e zgjidhur për sa i takon emrave të mëdhenj, Partizani dhe Skënderbeu, por edhe Luftëtari kanë fituar ndeshjet e para dhe janë vetëm një hap larg kualifikimit, ndërsa Kamza do të kërkojë të kthej humbjen 2-1 të pasuar në Shkodër ndaj Vllaznisë. Më impenjuese duke ndeshjet në grupin B, Kuksi dhe Laçi duhet të përmbysin humbjet 2-1 me Apolonin dhe 2-0 me Bylisin. Sfida më e fortë është padyshim ajo që do të luhet në Vlorë, ku Tirana niset nga avantazhi 2-0 me Flamurtarin, që është në krizë sportive, por edhe administrative. E kur flitet për krizën e Flamurtarit, situata lidhet mbi të gjitha me problemet e pagave. Fillimisht Danilo Alves nuk pranoi të kthehej nga Brazili për shkak të pagesave të prapambetura. Siljanovski u largua nga Kuqezi, ndërsa kapiteni Tomislav Bušić u transferua te Teuta. Lojtari i radhës që ndërpreu marrëdhënien me Flamurtarin tashmë është Muhamed Huseini. Mesfushori pretendonte likuidimin e pagave nga klubi dhe në momentin kur nuk mori asnjë përgjigje, vendosi largimin tashmë për të luajtur në Maqedoni, ndërsa çështja do të kalojë në FIFA. Një largim konfirmohet edhe nga Skënderbeu, por arsyeja në këtë rast është krejt e ndryshme. Ardit Hoxha i ndërpreu me konsensus kontratën me Korçarët për shkak të mungesës së hapësirave.
sulmuesi 24 vjeçar ka gjetur akordin me luftëtarin, por tashmë problemi lidhet me afatet e transferimit. Merkato është mbyllur dhe në këtë moment lojtari nuk mund të federohet me një tjetër skuadër. Një çështje që mbetet për të vlerësuar me Hoxhën, i cili tashmë rrezikon të qëndrojë të paktën 4 muaj pa luajtur. Dhe do të qëndrojmë te futbolli shqiptar, por me shqiptarët që luajnë nëpër Europë, performanca e mbrojtësit të përfaqësueses Berat Gjimshiti me Atalantën në kohët e fundit nuk ka kaluar pa u vënë re nga drejtuesit e klubit, por edhe nga opinioni sportiv në Itali. Në intervistë për mediat italiane, 25 vjeçari zbuloi se ka rinovuar me Bergamaskët deri në vitin 2022. Gjimshiti është kthyer në titullar të padiskutueshëm tek Atalanta, ndërsa ndihmoi skuadrën e tij që të fitonte me Juventusin dhe të kualifikohej në gjysmëfinalet e Kupës së Italisë. Atalanta gjithashtu është edhe në garë për një vend në Champions League. Këto ishin disa prej zhvillimeve më të fundit nga futbolli shqiptar. Ne do të ritakohemi sërish në pjesën e dytë të hapësirës sportive. Faleminderit Eral, faleminderit, do të takohemi natyrisht sërish së bashku për të marrë tëra informacione nga sporti. Faleminderit. Shumë mirë. Kemi mbritur në fund të kësaj pjese të kësaj hapësire, po informative mbi të gjitha, do të shkëputemi dhe më pas do të tërheqim mendjen tuaj për të parë se çfarë ka në mediat online, të paktën deri në këto orë të para të fillimit të ditës, për t'u mbajtur të informuar natyrisht. Patjetër. Rikthehemi. Jemi rikthyer edhe një herë këtu në ekranin e aty CNN. Ky program është Dita Jon. Unë jam Blendi Sale bashkë me Olona Mingën çdo mëngjes me ju nga 7-a në 8:45, tani është momenti për disa prej mediave online. Natyrisht edhe një vështrim të shpejt pra çfarë shkruhet në mediat online, duke filluar edhe me faqen kryesore të a2cnn.com. Kemi pikërisht një moment të shkëputur nga emisioni mbrëm tek i ftuari me Endri Xhafun, ku ka qenë presidenti Malvin Topi, pra Topi Rama arrogant jemi në një republikë kryeministrore. Pra kjo është ndër të tjera çfarë ka ika deklaruar pra në emisionin përballë Endri Xhafus. Natyrisht do keni mundësi që brenda faqes së a2cnn.com të shikoni të plotë emisionin nëse do t'jeni të interesuar, por gjithashtu mund të lexoni Pavlopulos pro integrimit të Shqipërisë, por me kushte. Gjithashtu, parkingjet në Tiranë përse të paguajnë. Pra është një tjetër temë debati të Juli Krisafit të mbrëm dhe natyrisht ngelemi përsëri tek presidenti Topi, politika globale nuk bëhet në Shqipëri dhe në Kosovë. Pra këto janë disa nga ngjarjet më të rëndësishme që i shikoni të pasqyruar tek a2cnn.com, por që natyrisht mund të lexoni edhe ato më të fundit që vijnë qoftë nga fusha nga sfera e futbollit dhe jo vetëm, por për më tepër klikoni a2cnn.com. Shumë mirë. Faqe janë gjithmonë e përditësuar atje dhe me lajme plot interesante. Panorama është një tjetër media që do të shohim për një moment sot në mëngjes. Disa prej titujve kryesor atje janë si u zbulua historia përdorimit të sëmiturës në Kavaj, dhe këtu detajohen disa prej fakteve që kanë ndodhur atje. Ka qenë një mesazh në celular, tregon Panorama, që një i rritur e ka vënë re, çka ka bërë që e gjithë situash filli i kësaj intrige të shturet për të marrë vesh se çfarë ka ndodhur deri në atë kohë. Reportazhi vrasja për nderin e motrës, banorët e fshatit të ndarë me skrimit dhe tradhtisë është një tjetër shkrim tek Panorama nga Etleva Delia sot në mëngjes. Gjithashtu, zgjedhjet e Durrësit i blen avdylët me Dakon. Berisha në përgjime i përfshir edhe Rama. Zoti Berisha, ish kryeministri, ka qenë i ftuar në një program tek Sonira Meço, kam përshtypjen, në Tempora, në Ora News, dhe ka dhënë këto deklarata pra lidhur me sa mendon ai dhe çfarë kjo ka bërë me përgjimet, është temë me të vërtet shumë serioze, siç e kemi theksuar edhe këtu. Meritojmë vetëm neveri, ka qenë reagimi i ministrit Leshaj lidhur me përdhunimin e minorenës në Kavaj. Kam përshtypjen tek rrjetet sociale pak më vonë me Rionin do ta trajtojmë edhe këtë. Por ishte një tweet që dhe do të kalojmë në një media tjetër, por ishte një tweet që ministri i Brendshëm Sander Leshaj kishte lëshuar ku thoshte se ju po merreni me këtë çështje për audiencë apo për politikë, dhe ata që bëjnë këtë gjë meritojnë neveri, ishte pak më shumë komentar.
këtu ka vend për shumë diskutim natyrisht. Ecim tek mapot, shikojmë se çfarë ka në këtë moment në faqen e saj online. Ngelemi tek politika, Berisha, një marrëveshje e dytë mes Ramës dhe Bashës do të ishte vetvrasje politike. Pra kjo është deklarata që e ka thënë. Ndërkohë ecim më tej, Shqipëria i ka ngelur ati braçën is të kap nga fil zyrtarët, pra është janë ato karikaturat e famshme që me sa duket thonë më shumë se sa lajmi nga ndonjëherë. Profesor Kapexhiu. Me siguri po. Ecim gjithashtu përsëri me politikën SBA nis ofensivën Meta dhe Thaçi flasin nga Washingtoni për kufijt. Gjithashtu Shqipëria mbetet në duart e Rion Braçës, të gjithë vërshojnë jashtë. Pra është ky një vëzhgim i mapos. Ndërkohë ngelemi sërish tek politika, Basha tjetër thirrje për zimin e qeverisë i japim fund në 16 shkurt. Ngelemi sërish tek opozita Ta Basha thirrje të fortë nga Kruaja në 16 shkurt të ngrihemi si 500 vjet më parë. Pra këto janë pak a shumë titujt që mund të gjeni në faqen online në këtë moment në të gazetës të revistë të gazetës në fakt. Edhe delet e përditshme tani më? Cila? Mapo? Mapo po, është e përditshme. Është e përditshme ende. Dakor. Po mendoj për se si u ngritën 500 vjet më parë. 500 vjet më parë. Sa vetë fitohet dorë parë. Mirë, fsheja dhe deklarimet e rremet pasurisë sodën shkarkimin e kryeqyqtarit të Beratit është njëri nga shkrimet kryesore tek Birn i sugjeruar dje nga Vladimir Karajësh. Ky shkrim Agron Vavla është kryeqyqtari i Beratit i cili nuk mundi të justifikonte burimin e lishëm të pasurive të tij në vendimin e zbatur nga KPK-ja rezulton se Vavla u fut në telashe ndërsa deklaroi një çmim më të ulët për një apartament të blerë në Tiranë dhe nuk deklaroi shpenzimet e shkollimit të birit të tij që shkonin në Mira Aero. Kjo ka qenë edhe si thua rënja nga procesi i vettingut i kryeqyqtarit të Beratit, shkon edhe një. Me sa duket po, ndërkohë si me një tjetër të përditshme, po jemi me gazetën shqiptare, zbardhen emrat e 600 fituesve në infermier për Shqipërinë. Gjithashtu mund të lexoni presidenti i Greqisë palajmëron Shqipërinë, për më tepër duhet të klikoni këtë lajm. Zbardhet procedura për rritjen e masës së pensionit të pleqërisë. Unazi e re, Balluku, projekti përmirësohet, por nuk do të anullohet. Do të shkojmë tek opozita, skenari Maltezi brenda vitit do të bëhen dy palë zgjedhje. Vendimi për faturat e energjisë, kriteret e reja për familjarët. Pra këto dhe të tjera mund të lexoni në të përditshmen në gazetën shqiptare online aty. Shkëlqyshëm nga gazeta shqiptare do të shkojmë tek një tjetër media. Vendase kjo është revista Monitor, e cila ka disa tema sigurisht e fokusuar tek ekonomia dhe biznesi. Raporti Standard & Poor's dhe zhvillimi nën Banak, rrësimi i Standard & Poor's për borxhin e Shqipërisë që tron së fundmi tek B+, shkruan në sot revista Monitor. Unazi e re, sa po lexuam këtë lajm pra Balluku, projekti i përmirësueshëm por jo i anullueshëm, citohet këtë në ajo për revistën Monitor. Komisioni i ekonomisë seancë dëgjimore me kreun e bordit të AMF-s gjithashtu e pasqyruar tek gazeta tani më edhe gazeta është bërë e përditshme Monitor gjithashtu. Kemi pastaj disa lajme që kanë të bëjnë me fluturimet dhe kredia për ekonominë me rënien më të madhe historike në vitin 2018, shka është një zhvillim shqetësues nga ana e ekonomisë, nëse mundem shumë shpejt, do të lexoj vetëm tre nga titujt që kanë qenë më të lexuarit e javës tek Monitori. Deklarimi i pasurisë nga zyrtarët i LDKPI-ja në 2018-ën mbi 29 milion lek gjoba. Gjithashtu e lexuar është oferta e paqes dhe Kosova kthim prapa në luftën kundër korrupsionit tek faqet e revistës Monitor. Po. Ecim më tej për të parë një tjetër të përditshme. Jemi tek kjo është telegrafi.com. A telegrafi.com, në rregull. Vetëm një lajm këtu, por i rëndësishëm. Freedom House, Shqipëria vend pjesërisht i lirë. Pra, është një lajm ky i cili ka qarkulluar mbrëm pothuajse në tërë edicionet e lajmeve. Raporti i fundit i Freedom House tregon një tkurje të demokracisë globale. Edhe këtë radhë organizata jo qeveritare me selin në Washington, Shqipërinë e rëndit në mesin e vendeve pjesërisht të lira së bashku me vendet e rajonit. Shqipëria nuk ka ndryshim klasifikimi, duke qëndruar po njësoj. Pra, ky është dhe lajmi kryesor që zë vend, le të themi, vendin e parë. Po është një temë e cila është diskutuar së shumti edhe në disa prej programeve këtu në A2CNN, por edhe sigurisht në rrethe më të gjera dhe jashtë mediave, sepse është e rëndësishme edhe politike si çështje. Ne nuk po bëhemi një vend më i lirë. Kemi mbetur në vend për sa i përket
lirive dhe se si njeriu sillet dhe jeton. E kjo është trishtuese. Kemi një shkrim lapsi.l, kë friksojnë Tiranë Albin Kurti dhe ky një opinion nga Armand Shkullaku kësaj radhe, i cili fokusohet tek vizita Albin Kurtit në Tiranë, mbështetja që e ka dhënë për protestën e studentëve dhe të pedagogëve duke shkuar në ambjentet e tyre, një intervistë në televizion pasaj për Adik Rastën, dhe reagimet, me këtë pra meret edhe Zoti Shkullaku në shkrimin e tij, pra se kush është i shqetësuar, më shumë ju ftoj ta lexoni në median atje, tek lapsi.l. Ne lëvizim tek një tjetër media online, shikojmë se cilët janë titujt kryesor tek Java News. Jemi tek Java News, Kosovë-Serbi, po i flasim sërish pasqyrës. Pra ky është titulli kryesor, ndërkohë që mund të lexoni edhe të tjera lajme, vjon fshesa Balluku shkarkohet te drejtoresha e koncesioneve. Një tjetër lajm, Ruçi dhe Balla takim me presidentin e Bundestagut, po ndjek nga afër progresin e Shqipërisë. Mund të lexoni gjithashtu Fruthi, Manastirliu nuk ka vend për alarm, por të mos neglizhohet vaksinimi. Pra ky është edhe thirrja, kjo është thirrja që bën ministria, ndërkohë si më tej vrasja ish policit drejt zbardhjes, gjenden armën dhe maskat e autorëve. Mund të lexoni gjithashtu presidenti grek, Shqipëria ka një pengesë në rrugën e saj drejt BE-s, dhe gjithashtu një lajm tjetër, Aradina i ashpër për Trepçen, Brukselit i ka humbur rruga. Pra këto janë titujt kryesor të lajmeve që mund të lexoni dhe mund të klikoni natyrisht tek Java News në këtë moment, pra në faqen e saj online. Shkojmë tek një media tjetër në këtë radhë tek koha.net. Kjo është një media nga Kosova. Për dy javë punësuan afro 100 persona në Telekom, është njëri nga lajmet që koha.net ka sot në mëngjes. Rektorët insistojnë në shkarkimin e KSHC-s dhe të ministrit Bytyqi. Gjithashtu në faqet e kësaj media, Limaj thotë se në Bruksel kanë shkuar për të modeluar dialogun e mundshëm, dhe gjithashtu mund të gjeni tek koha.net se Ismaili, PDK-ja del kundër ide së Thaçit nëse preket territori i Kosovës, siç e dinim, pra kjo temë e ndoshta ndryshimit të kufive apo shkëmbimeve të territorit me Serbinë për në këmbim të një njohje dhe të mbarimit të kësaj situate konfliktuale, natyrisht në temat kryesore në Kosovë. Çdo ditë të shkojmë tek disa nga mediat nga bota, CNN.com sot mëngjes edhe faqen e BBC-s. Presidenti Trump ka dhënë atë që njihet si State of the Union address, është fjalimi i tij për vitin përpara Kongresit Amerikan, i cili transmetohet live në televizion në tre rrjete dhe diskutohet gjerësisht pastaj, ka dhënë një përgjigje nga demokratët, por kjo ka ndodhur mbrëm pra zotit Trump në një adresim për kombin mbas një viti dhe të themi i cili ka qenë jo i lehtë dhe me shumë ngjarje. Gjithashtu mund të gjeni se sipas Trumpit, summiti me Kimin do të ndodhë në fund të muajit që vjen. Pra do të ritakohen me presidentin e Koresë Veriore dhe gjithashtu interesante tek CNN ka qenë një investigim me tre pjesë këto vjet, sepse është një zonjë e cila ka dalë, një dëshmitare e cila thotë se ka patur një marrëdhënie jo të lehtë me po themi idullin e muzikës soul James Brown, dhe ajo deklaron gjithashtu se James Brown është vrarë dhe se nuk ka vdekur, pra një vdekje natyrale. Dhe kjo është çfarë CNN ka hetuar në mënyrë gazetareske, njëri nga lajmet që ka bërë shumë buj tek faqja e tyre. Do shkojmë edhe tek BBC për një moment të shkurtër, shikojmë se çfarë janë disa titujve kryesorë që BBC-ja ka sot mëngjes tek BBC.com. Është gjithashtu Trump, i cili tregon se do të ritakoj pra edhe njëherë liderin e Koresë së Veriut, që ka zënë titullin kryesor. Keni pastaj gjithashtu se si një event me aktorin Liam Neeson është kanceluar në mes të garës, dhe do të ndaleshim për një moment të një lajmë i cili ndodhet në krye atje. Kemi të bëjmë një lajmë i cili vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si që mund të shohësh dhe në foton ilustruese, kemi të bëjmë një luan, këta i quajnë luan mali, po është një puma, një loj kugar, i quajtë të ndryshet, vendet ndryshme të botës ka emrat të ndryshme për këtë, por ideja është që ky ka qenë një vrapues, i cili duke bërë vrapin e ti të mëgjesit, ka ndjerë pas shpinës që të kërcasin disa fera, dhe një luan mali, një puma, një mace egre madhe, një shedur për sipër, që ka shkaktuar pasaj dhe një luft për jetë avdekje, midis vrapuesit, zotrisë që vraponte, në Colorado është kjo, dhe kësaj mace e të egrë, në fund fare ka qenë njeriu ai që ka mbytur bishën.
dhe siç tregojnë rangerat atje, personi është gjetur, është ndihmuar, ka pasur kafshime nga macja në fytyrë dhe në duar gjithashtu, por emri i tij nuk bëhet i ditur me çfarë fjala, por nga ana tjetër macja ka ngordur nga mbytja, nga mungesa e ajrit, sepse ai ka qenë në gjendje Me sa duke ta shtrëngojnë fytë për të përshkëtuar Ka që në panike si, për ka shumë sa që edhe instiktive të brotjes Ka përgjene vetë me që mund të bëndë Po, sepse ajo është matë që mund të vrasë njëri është është ideja Dhe, e fundit fare që kam për ty Po, më thuaj Ky është një lajm i cili vjen nga Izraeli Ka që një botuar dje edhe në revistën Forbes Dhe praktikisht shumë media të tjera Por është një kompani bioteknologjisë në Izrael E cila vjen me një lajmë. Paktën dhe njërëzit janë duke e dëgjuar këtë lajmë dhe duke mbajtur frymën në një farë mënyre dhe akoma pa kërcyer nga gëzimi për tjetë, por ata po thonë se kanë gjetur një kur për kancerin, e cila është një kur që mund të shëroj sëmundjen brenda një viti, e cila është një kur që merret vetëm një herë dhe ka efekte anësore tepër të vogla, dhe se thonë se funksionon për të gjithë mënyrët e kancerave, kanë një mënyrë të tyre, se si ata zbulojnë disa proteina dhe e sulmojnë kancerin edhe me disa toksina në të njëjtën kohë, kështu që është një lajm i cili Ata thonë që brënda vitit të da kenë gati këtë për pacientët ku do në botë është një kompani izraelite. Ta japim këtë lajmë, apo jo, sepse është vërtet gjë shumë mirë, dhe ashtë të për tjeti aksesu shumë pas ta edhe kura. Absolutisht, ata thonë që do tjeti me lirë se gjdo kur tjetër egzistuste, dhe se kjo është një zgjidhje permanente të në ata për një smundje globale, si që është kanceri. Me gjitha të shkencëtarët në pjesë tjera të botës, paralajmërojnë që duhet patur kërkimet, njërëzit të tjenë, sepse është bërder tjetër këj lajmë. E tretë, shumë. Me gjitha të kësaj rrave, disa prej medjave më prestigjioze në botë e kanë lajmin, që që duket interesant. Mund tjetë një lajmë i mirë. Shpresojmë, vërtet letë shpresojmë. Mirë, në regull, ishte gjithë shka që ne donim që servirin për këtë hapsirë, pra përse takon në faqeve të para të medjave online, shkoputemi për pak, do të gjelemi tek aktualiteti, do të lidhemi me redaksin ton, me gazetarin Marie-Glen Mulla, e cili do të japi detaje më të shumta përse takon dhe pikërisht të rastit të vajzës mitur në Kabaj. Pra, këto dhe të tjera në emisionin Dita Jonë, mos u largoni në këthemi pas pak. Ja ku jemi sërish së bashku për të vazhduar me emisionin ton, tham që do të ngelemi pak sa tek ngjarjet e aktualitetit, do të ngelemi pikërisht në atë ngjarjen e cila na ka tronditur të gjithëve dhe që ja vlen ta komentojmë, të japim fakte më sakte dhe për të kuptuar që pse kemi arritur deri këtu, sepse besoj që ky është thelbi i gjithë shkallës. Kemi disa pyetje, pra. Natyrisht. Dhe për këtë arsye ne kemi në një linjë të drejtë për drejtë edhe gazetarin ton Marie-Glen Mulla. Mirëmëngjes Marie-Glen. Mirëmëngjes Marie-Glen. Mirëmëngjes. Do të mundohemi që të plotësojmë disa prej quajtjes zbrastive, pra që ne kemi të paktën për sa i përket informacionit, ta saktësojmë atë. Pyetja e parë që un kam për ty është edhe për publikun, kur ka ndodhur kjo ngjarje dhe di që ka qenë shtrirë në kohë. Çfarë detaje, çfarë rëndësish mund t'japim për këtë? Atëre, ngjarja ka ndodhur në fund tetor, fillim nëntor të vitit të kaluar. Në qytetin e Kavajës, të gjithë protagonistët, pothuajse të gjithë, pjesa më e madhe e tyre janë nxënës të shkollës Rilindja në Kavaj, që ndodhet në afërsitë të qendrës të këtij qyteti. Megjithatë, Marie-Glen, është folur natyrisht ajo që është diskutuar mjaft, është de fakti nëse kjo ngjarje është fshehur apo jo nga policia. Dhe le të themi që detajet më të mëdha për të më tepër i kemi lexuar në shtyp në media se sa në një komunikat të policisë në Mosgaboj. A ka patur në një komunikim nga policia e shtetit lidhur me këtë ngjarje? Atëherë, Olona, para pak ditësh, një grup xhirimi nga A2CNN, ndoqë nga afër zhvillimet në qytetin e Kavajës, ne kontaktua me, të themi me zyrtar të policisë lokale atje, të stacionin policor të Kavajës, ata na konfirmuan me përgjegjësit plot se në momentin e parë që kanë marrë DNI, pra kanë regjistruar një kallëzim penal nga vetë vajza dhe prindrit e saj, institucionet policore janë dhënë me njërë në lëvizje. Pra, gjëra ka ndodhur në fund tetor, fillim nëntor të vitit kaluar.
Vajza ka qenë përgjatë gjithë asaj periudhe e ndrojtur, ka hezituar që të denoncoj, duke qenë se i bëje presion me atë video intime pra nga i dashuri i parë, dhe në momentin e parë që ajo i ka rrëfyer nënës, dhe nëna mëtej është detyruar që të presë dhe pothuajse 10 ditë tjera sa bashorti të kthehej nga Italia ku ishte emigrant, në momentin e parë që bashorti ka vendosur që të bënin denoncimin, policia ka filluar menjëherë me marrë në pyetje procedurë, me marrë në pyetje të miturve dhe ballafaqimin mes palëve. Të paktën këtë na konfirmon burimet në Kavaj. Të janë burime zyrtare nga policia e Kavajës? Që do të thotë më konkretisht, kallëzimi është bërë, po, burime zyrtare cilat faktikisht nuk duam që të identifikohen me emër, po themi drejtues të lartë të këtij institucion, na konfirmuan që në momentin e parë, diku në fund janar të këtij viti, që kanë marrë denoncimin zyrtar, ata janë dhënë në lëvizje. Pra nuk është e vërtet, ashtu siç thuhet dhe paktën siç është shkruar një, le të themi, një opinion i përgjithshëm që le të themi të miturit janë marrë në pyetje, më pas edhe janë arrestuar vetëm mbasi ka dalë edhe postimi i shkryeministrit Berisha. Pra po thua që policia ka reaguar më përpara se sa të postonte kryeministri? I shkryeministri? Bëhet fjalë për disa orë diferencë. Prindit kanë denoncuar në fund të janarit, denoncimi i zotit Berisha ka ndodhur pothuajse një ditë më vonë, disa orë më vonë. Policia thotë që në momentin e parë denoncimit janë ballafaquar palët, faktikisht nuk është marrë një masë ekstreme ndaj tyre, masë ndalimi, ata janë lënë sërish të lirë, duke qënë se ishin edhe të mitur, por më te, kur ngjarja u bë ekstremisht mediatike, kështu të themi kështu, Avlona, publike, atëherë në atë moment policia ka qenë e shtrënguar nga rrethanat që të reagojnë duke kërkuar më tej dhe prokuroria një mas ekstreme të shoqërimit të tyre. Megjithatë, doja të pyesë për diçka, Marinklen. Në komunikata zyrtare para nuk po del më. Dhe nuk ka një komunikat zyrtare të policisë që të provojë se ajo që po thot policia mbas faktit është ashtu. Tani ata thonë që e kemi marrë masat në kohë, por kjo ka ndodhur pasi postimin e ka bërë post zoti Berisha në Facebook dhe një komunikat zyrtare zoti Leshaj e ka ndërprerë që kur ka ardhur në detyrë, gjë që ishte vendosur si standard qysh në kohën e zotit Tahiri. Kështu që policia nuk ka, me sa kuptoi unë, një fakt konkret se ata janë marrë me këtë çështje në kohë. Po themi sepse komunikata zyrtare fatkeqësisht do toja unë mungon. Nuk ka. E pra, kjo me sa duket edhe... Kjo praktik e kritikushme rimanum, pra me që e shkruajtur ambetet, pra zoti Lesha nuk ka diçka të shkruajtur që të... Ka një tweet, zoti Lesha, të një po. Siç mund të këndodhë dhe me ministrat, po, një tweet disi agresiv, me një gjuhë thellësisht politike, ndoshta ashtu i takon që të flasë, por gjithsesi, mendimi personal si gazetar kronike për të paktën 16 vitesh tashmë, duke marrë parasysh dhe eksperiencat e mbashme të ministrave të tjerë, policia duhet të reagojë me fakte, me veprime konkrete, me aksion dhe jo me deklarata bombastike politike. Marinklen, me sa informacione ke, si është situata pikërisht në qytet? Cilat kanë qenë reagimet? Qoftë edhe në shkollën ku është zhvilluar gjithçka, pra ku është shkolla e viktimës e vajzës së mitur, po natyrisht edhe atyre djemve që kanë kryer, dua ta them, kanë kryer një krim për mendimin tim, pavarësisht se ngjarja është në hetimin e sipër. Po që gjithsesi, si është situata atje? Çfarë si është atmosfera? Çfarë ke kuptuar? Atëherë, ditën që në gjykatën e Durrësit jepe masa, rivlerësoje sërish masa e sigurisë ndaj 7 adoleshentëve, pasi njëri prej tyre është në kërkim, në shkollën Rilindja të Kavajës, stafi pedagogjik realizoi një mbledhje të dytë, të tretë, në orët e pasdites të drekës, themi kështu, kur mësimi kishte mbaruar. Të pranishëm ishin edhe disa prindër, cilët kanë diskutuar pra me detaje këtë ngjarje të rëndë, çfarë masash do të marrin ata tashmë mbas asaj që ka ndodhur. Ndërko, shtëpia e vajzës ishte të paktën 150-200 metrë larkë kësaj shkolle. Po thuaj se gjithë fëqinjën që ne kontaktuam në Kavaj, shfaqin një hezitim të theksuar, njëri për tyre në tha që a i njëje personalisht me tjatën e vajzës,
dhe kësisoj, pra, e i rreth i vogël nuk mund të fliste për njëri tjetër. Në u spostuan pak më tutje diku në qendër, morën disa opinione nga banorët, të gjithë ishin pak a shumë me kokën poshtë, të turpëruar, disa për e tyre shtuan dhe disa që duhet marrë masa ekstreme derit në dënime të për ekstreme, por qësa si kjo është e egzageruar, por qyteti ishte pak i turpëruar nga e që kështë ndodhër. Qërë? Qërë shumë marrë? Familje e Vajzë ishte një familje e thjesht, emigrantësh. Po, po. A mi qëtë Mari Glenë, letë flasim pak për momentin të miturit, mbi të miturit për arëndon akuzë e veprës penale, apo marrëdhënie seksuale mbi një të mitur. Ku jemi tani? Në në që fazë jemi të hetimeve, pra janë arestuar ata, qëfar do të ndodhë më pas? Pikërisht, para dy ditësh gjykata e Durrësit ri vlerësoi masën e sigurisë të arrest me burg për 7 prej tyre. 5 prej tyre nuk e pranuan akuzën, ndërsa 2 pranuan duke theksuar që kanë shkuar me dëshirë, pra me vajzën. Momentalisht ata janë rikthyer sërish në ambientet e paraburgimit. Është një procedurë disi specifike kjo, pasi është një ngjarje pothuajse e paprecedent për nga sasia e personave të akuzuar, pasi edhe në të kaluarën ka pasur raste të tilla, presione me videointime mes adoleshentësh, këto janë pothuajse zakonshme rutinë policore, por një rast kaq masiv nuk ka ndodhur. Prokuria e Durrësit, mbasi ngjarja është bërë publike, duhet theksuar, është kujdesur disa herë dhe të informoj opinionin publik, ndonë se ka padur kone mjathushme dhe të mos e informon dhe por të reagon dhe për ta minimizuar disi pasojen. Prokuria e Durrësit ka kërkuar arrest me burg, gjykata i ka lënë sërish në arrest me burg, do të pritet një afat disa ditor hetimi, ku atar të rimerën në pytje të vide dhe përgjigje nga mjekësia ligjore, dhe theksuar kjo është një pik kyshe tashma, mjekësia ligjore ende nuk ka sjell një përgjigje zyrtare. Nga kontaktet që unë kam badur me specialit, me ekspert mjeko ligjore, ata më ka konfirmua që nga një këshyre para prake, vjetë re një deflorimi vajzës në gjuhën teknike të mjekve, pra ajo ka kryer tashma marrëdhënie seksuale, por duhem pritur detajet e tjera që të konfirmojmë ka patur shtrëngim, ka patur dhunë e tjerë. Pra, faza, në gjarja ndodhet në këtë fazë, në base për pak dit, prokuroria në base shpunim me gjukatën, do të vendosin se çfarë do të bëhet konkretisht me tak, është një institucion për të miturt, institucion gjukimi, jetimi dhe më pas burgimi, riedukimi. Marrë Glenë, shumë faleminderit për gjithë informacionin që sola detajet sot në mëngjes lidur me këtë ngjarje trishtuese që vjen nga qyteti i Kavajës, me cilën ne do të qëndrojmë edhe me të ftuarit e tjerë, pak më vonë për të biseduar më shumë. Patjetër, patjetër, që po, e di çfarë më vërtet, ndërkohë që Marrë Glenë po thoshte pikërisht këto detaje që mjekësia ligjore duan të shikojnë nëse vajza ka patur shtrëngime, domethënë shtrëngimi është psikologjik. Jo, sepse këtu e kam lexuar edhe në media, domethënë akoma flitet me idenë që është për dhunim apo vajza ka shkuar me dëshirë. Vajza ka qenë nën shantazh të një video, mbase nuk ka lëndime në trup, por kjo nuk do të thotë që nuk është abuzuar me të. Nuk ka asnjë mungesë hajvanësh në vendin tonë. Është gjitha në sens. Ajo vajzë është e mitur, ajo vajzë nën presion, të paktën çfarë është treguar deri tani, ka kryer marrëdhënie, është dhuna vjen në forma të ndryshme, nuk është domosdoshmërisht fizike. Dhe që vjet akoma në dyshim. Dhunë psikologjike mund të jetë, ajo ka qenë nën terror apo çfarë tjetër. Gjithsesi, ky është një krim tani në duart e institucioneve për hetim. Ne do të shkojmë tek informacioni, në këto moment lidhemi sërish me redaksin, aty është edhe kolegu ynë Elion Dushi, i cili do të na përcjellë më të fundit. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje, unë jam Erion Dushi dhe ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Gjykata për krime të rënda dhe masën e sigurisë për 32 të arrestuarit të operacionit të rruga e gabuar të akuzuar për trafikim të klandestinëve. Seanca zgjati për më shumë se 10 orë dhe mbrëmjen e së martës u njohën vendimet për 17 prej tyre, ku rezulton në arrest me burg, për 8 me detyrim paraqitje dhe 7 me arrest shtëpie, ndërkohë që vijon puna për gjetjen dhe kapjen e 3 të tjerëve. Të arrestuarit veç trafiku të klandestinve akuzohen se kanë kryer aktivitetin edhe brenda organizatave kriminale apo tek personat me precedent penal. Ata usiguronin më shumë të kërkuarve dokumente të falsifikuara dhe indimonin ata që të kalonin kufirin me qëllim që t'i shpëtonin drejtësisë.
Shkon në 13 numri i aplikimeve për prokurorinë e posaçme antikorrupsion. Ish drejtuesi i prokurorisë së krimeve të rënda Besim Hajdarmata është prokurori i fundit që ka aplikuar për të kandiduar si prokurori kësaj njësie. Ai u rikthye një javë më parë në prokurorinë e krimeve të rënda pasi fitoi gjyqin në gjykatën administrative ndaj vendimit të Arta Markut për transferimin e tij në prokurorinë e Pogradecit. Dy prokurorët Besim Hajdarmataj dhe Anton Martinaj janë dy nga pretendentët për të qenë prokuror të çështjeve ndërkombëtare në SPAK pasi plotësojnë të gjitha kriteret. Afati i fundit për aplikime ndërkohë është dita e nesërme. Policia është shumë pranë identifikimit të autorëve që qelluan me breshërish efektivin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë Arben Bilali pranë shtëpisë së tij. Pak ditë nga gjetja e automjetit, hetuesit kanë arritur të mbledhin prova të mjaftueshme në brendësi të makinës, e cila u zbulua rreth 1 orë pas ngjarjes së rëndë e braktisur në zonën e Myll Bathores. Hetuesit sekuestruan dhe armën e krimit, një tip Kalashnikov, gjurmët, por edhe disa dokumenta në brendësi të bagazhit kanë çuar hetuesit në Kosovë, aty ku dhe dyshohet se makina është vjedhur. Gripi i ka marrëtën deri tani zyrtarisht 3 personave në vendin tonë, por shefja e sëmundjeve infektive në Institutin e Shëndetit Publik Silva Bino sqaroi për A2CNN se ky nuk është rasti i gripit të derrit si në vendet e rajonit. 19.000 janë personat e prekur në një javë sipas saj, ndaj apeli mbetet i hapur për vaksinimin sa më parë, veçanërisht për kategoritë me risk të lartë. Greqia mbështet perspektivën europiane të Shqipërisë. Këtë e tha presidenti Elen Prokopis Pavlopoulos gjatë takimit në Zagreb me homologen kroate Kolinda Kitarović, por shtoi se vendi duhet të respektojë plotësisht ligjet ndërkombëtare. Sjellje të tilla si ato ndaj minoritetit grek që minojnë vlerat e jetës njerëzore apo të drejtat e pronës përbëjnë një barrierë të pakapërsyeshme për kursin europian të Shqipërisë, thaj. Sa i përket Maqedonisë, Pavlopoulos theksoi se marrëveshja e Prespës duhet të implementohet në një mënyrë që nuk le vend për irredentizëm. Mira katolik dhe musliman ndoqën meshën e Papa Franceskut në Emiratet e Bashkuara Arabe. Rreth 135.000 persona u mblodhën për të dëgjuar fjalën e Atit të Shenjtë, i cili është drejtuesi i parë i kishës katolike që viziton nga dishullin arab. Mesha u mbajt në stadiumin Zayed në Abu Dhabi dhe Papa hyri në të me një makinë të bardhë të hapur, ndërkohë që besimtarët e përshëndesin atë me flamuj të Vatikanit të nduar. Mesazhet ishte i drejtë për drejtë, ndalimi i luftrave dhe bashkëpunim ndërfetar. Më pas Papa u rikthye në Vatikan. Ishte e gjithçka për momentin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafsh. Faleminderit Erion, natyrisht jemi akoma për të ngelur pak sa edhe tek tema që sapo diskutuam, do diskutojmë në emision sepse janë të shumta edhe komentet që vijnë nga teleshikuesit. Natyrisht deri diku duken kështu si copy paste, pak shumë sepse janë thuajse indignata i shoqëron, por që për shembull Toni thotë ngjarja është e tmerrshme, pa sa është e tmerrshme është edhe fakti që kjo ngjarje u fshi nga drejtoresha e shkollës dhe komisariati i policisë së zonës. Për të vënë kapak thotë është sa mizore edhe ajo çka shoqëria i ka bërë vet pra të rinjve tan. Dikush thotë nga Durrësi, prindrit duhet të jenë më pranë fëmijëve të shkollës. Adoleshenca është mosha më e pakujdesshme për shumë arsye dhe më e papërgjegjshme. Me këtë nuk dua të justifikoj veprimet e djemve, por gjithsesi duhet të bërë më tepër kujdes. Kam edhe një nga Kleti që ka shkruar, është një vajzë. Thotë, fatkeqësia është se do të bëhet fushatë që po luftojmë fenomenin sa për të hedhur i syve. Pyetja ime është, a mësojnë prindrit, ne prindrit, fëmijëve, që nuk do t'i preke njëri pa leje, qoftë nëna, babi, halla, tezja, a mësohet e njëjta gjë në kopshtet dhe në shkolla? A bëhet ndonjë takim me psikologën ku fëmijët mund të bëjnë pyetje të qarta në bazë të moshës? A duhet të ngrihen grupe pune për ndaluar këto fenomene para se të ndodhin? Dhe vazhdojmë me komentin, por këto janë disa prej. Janë vetëm disa prej, natyrisht. Kështu që të tjera do i lexojmë pak më vonë, ju mund të vini në rrjetet tona sociale, gjeni A2News. A2CNN.com, A2CNN në Facebook, A2CNN gjithashtu në Twitter dhe në Instagram, që që jemi kudo, po tani është koha për të lidhur sërish me Tanja Porjan, të në studio për të marrë vesh se si do tjetë moti në kontinentin evropian sot dhe më ngusht në rajonin Ballkanit. Edhe njërë përshëndetje, Tanja. Përshëndetje, në fakt pjesa më e madhe e Europës dominohet nga moti i kthjellët, kushte të favorshme, Aulona, po të duash të fundja mund të shkosh në gadishtën iberik, Spanjë, Portugalia, po është e sigurt, ëh? Është e sigurt. Është sigurt dhe temperaturat janë nga 23 në 25, mund të bëni plazh shumë mirë në Ishujt e Majorkës ose edhe në poshtë në oqeanin në Tenerife. Ndërkohë,
pjesa qendrore e Europës paraqitet kryesisht tek thirrje me brendësira kalimtare, por temperaturat mbeten relativisht të ulta, pashu në veri linje, ndërkohë kemi vetë vranësira të shpeshta në brigjet perëndimore dhe rreshje kryesisht të shiu. Shumë keq është situata në fakt në brigjet perëndimore të ishujve britanik. Madje akoma tjerë, po e kemi lënë detaje për motin ekstra për Islandën, ku që mbrëm ka një ciklon shumë fuqishëm, po ashtu në rajonin ton, duke pardhe në rajonin ton, ku kemi ekstremi juglindor i Europës, ku ka vranësira dhe rreshje me intensitet deri të lartë në brigjet greke. Presim sot intensitet të lartë rreshje edhe në ishullin e Kretës, ku mund të ketë edhe përmbytje, pra kanë vijuar që dje, por edhe gjatë ditës së sotme, ndërsa temperaturat për hirtë se vërtetës janë shumë komode për si në cilën ndodhemi. Disi më të ulta janë temperaturat kryesisht në mezit, kemi vlera shumë të larta në gjithë Europë, një rritje me 3 apo 4 gradë në mezitën e sotme. Mbetet vetëm verilindja e Europës, ku maksimumet do jeni jo më shumë se 3 apo 4 gradë, dhe minus 7 apo minus 8 mëngjesi që janë tipike dhe janë shumë vlera shumë, do thosha, pozitive për muajin në cilin ndodhemi, ndërkohë pjesa tjetër e Europës, dhe kryesisht jugu, kemi vlera 7 deri në 12 gradë gjatë mëngjesit, por edhe 24-25 në mesditë. Kjo për ditën e sotme, edhe nesër nuk është se pritet shumë ndryshime të paktë në tablon termike. Shumë faleminderit Tanja. Dëgjojmë vesh edhe gjithçka që ka të bëjë me motin. Mirë, do të marrim vesh se sot ka lajme me qira fjalën nga nga sporti, ka një ndeshje shumë të rëndësishme që vjen nga Spanja me qira fjalë, kështu që a në orën 21 në dark më duket luhet apo jo? Normal, siç e kanë ata, por është klasik. E shikon që jam informuar unë, nuk e ka qenë diferente nga. Megjithatë, më informuar do të jesh mbas të dëgjosh edhe nga Real Kodeli gjithë detajet e për sa i përket sportit dhe Kupës së Mbretit me qira fjalë në Spanjë. Edhe një tjetër. Përshëndetje. Sërish, ja kur i takojemi në këtë pjesë të dytë të hapësirës sportive, Aulona është e updateuar, por ka patur zhvillime të reja, shumë të reja rreth klasikos. Me zi presti të gjojera, Ardinja për ty. Do të luhet sot në orën 21, ndeshja më e pritur, jo vetëm në Europë, por në të gjithë botën, El Clasico, në gjysmëfinalet e Kupës së Mbretit. Barcelona pret Realin e Madridit, me lajmet mira që vinë për Lionel Messi, pas dëmtimit të pësuar ndaj Valencias dhe pushimit 24 orësh të marë, ylli i Argentinas është rikthyer në shërbim. Mbetet për të parë tashmë nëse trajneri Valverde do të rrezikojë, pasi Barcelona ka përpara një muaj ferri me dy El Clasico për të luajtur në 20 ditë, përballje me Lionin në Champions dhe me Sevilla në kampionat. Lionel Messi mungoi edhe në përballjen e parë të kampionatit ndaj Realit, por kjo nuk ndikoi me Barcelonën që triumfoi 5-1 ndaj rivalëve të përjetshëm. Do të kalojmë në Kupën e Gjermanisë, aty ku Werder Bremen fluturon me Milot Rashicën. Ylli përfaqësuese së Kosovës shënoi në duelin e Kupës përball gjigantëve të Borussia së Dortmundit. Me golin e sulmuesit shqiptar, koha e rregullt të ndeshjes përfundoi në barazim 1-1, ndërsa pas shtesave rezultati ishte 3-3. Për të vendosur fituesin, ishin të nevojshme penaltit me Werderin që fitoi me rezultatin 7-5 dhe kualifikohet në çerekfinale. Befasi për Leverkusenin që vetëm pak ditë pasi fitoi me Bayernin në kampionat, eliminohet nga kupa nga një skuadër e Bundesligës 2. Ekipi i Aspirinave u mund 2-1 në fushën e Heidenheimit dhe largohet nga turneu. Goli i mbrojtësit të ri Kamara i dha Marsejës fitoren 1-0 në ligën e parë franceze përballë Bordeaux. Një rezultat i cili për momentin i lejon trajnerit Rudi Garcia që të ruaj postin e ti. Me këtë sukses, Marseja ngjitet në kuotën e 34 pikve dhe e sheh veten 3 pikë më pak se Sendet jeni i vendit të 4, ndërsa është 9 pikë larg Lionit të vendit të 3. Do të spostohemi në Itali, aty ku pas Juventusit dhe Udinezes, do të jetë radha e Romës për të patur një stadium të ri me kushtet më bashkohore. Lajmi është konfirmuar nga vetë kryetaria e bashkisë Romës, e cila thotë se punimet do të nisin në fundin e këtij viti. Pamjet e para që vijnë nga ky projekt janë vërtet mbreslënëse. Mes ndeshjeve dhe investimeve të reja, këto ishin disa nga zhvillimet nga arena ndërkombëtare. Blendi dhe Aulona, linja për ju. Shumë faleminderit Derald. Mirë, pas pak do të shikojmë disa nga trendet nga rrjetet sociale, do t'i marrim ato shumë shpejt gjithashtu. Do të ftojmë këtu në studio edhe zonjën Mirela Arçimandriti nga Alianca Gjinore për të folur pak për këtë çështjen e ngjarjes Kavajës edhe se si ne si shoqëri duhet ta tresim këtë e çfarë mësime shumë nxjerrim me përmirësime. Edhe sa faj kemi mbi gjitha. Absolutisht, pse jo. Ka për të gjithë. Natyrisht. Kemi mbas pak.
Jemi rikthyer, po, jemi drejt për drejt aty CNN, dita jonë është momenti tani, si për herë të shikojmë paksa se çfarë kanë rritet sociale, çfarë janë lajmet, si janë komentuar qoftë edhe ngjarjet e ditës politike dhe jo vetëm. Dhe si për herë jemi me Erionin këtu në studio, i cili na informon edhe na hap të dritare, le të themi kështu në emision. Po, është hapur një dritare. Po, një dritare shumë. Fatkeqësisht është tema e ditës është ajo sikurse e kemi folur edhe më përpara gjatë lajmeve, njëkohësisht edhe gjatë lidhjes me Mari Glenin, por edhe më vonë besoj të flisin e ftuar të tjerë. Do i referohemi ngjarjeve se si nisën edhe deri ku janë për momentin. Do i mbajemi shumë shkurtimisht se ndoshta personalisht mendoj që kjo është një ngjarje që duhet të ketë një hon sa më të vogël dhe sa më të kufizuar. Atëherë ta bëjmë me ndjeshmëri të lartë. Shumë mirë. Kështu që çdo gjë nisi nga një postim në rrjetin social Facebook të ish kryeministrit Sali Berisha, ku ai lindet të kuptohet që dikush i kishte shkruar në lidhje me ngjarjen, se ngjarja është denoncuar nga familjarët, personat janë marrë në pyetje dhe janë lëshuar me një herë, pa u bërë asgjë dhe pa u hyrë gjem në këmbë. Mirë po, më vonë, me qenë se kjo ngjarje u bë mediatike, pastaj dhe mori një vëmendje më të gjerë, ndodh që fëmijët merren nga policia dhe gjykata dënon 13 prej tyre, pasi mendohet se janë 16 të tillë që kanë abuzuar me vajzën 13 vjeçare. Dhe ndër të tjera, ish kryeministri shkruan në polici thuhet se pas denoncimit, policia ka vajzën si thirrri, por u liruan me njëherë një lloj si në rastin e Recep Ranjës. Ata djem kanë baballarët biznesmen me lidhje të forta politike dhe oficer policie, por në polici flitet se fshehja e krimit është bërë me urdhër nga sipër, me ndërhyrjen direkte të kryeministrit tek Ministria e Arsimit dhe ajo e brendshme. Se sa janë të vërteta këto gjëra, mbetet tani për të vërtetuar nga prokuroria, por një reagim në lidhje me rastin e ka pasur ministri i brendshëm. Vetëm një gjë, nëse mund të saksojmë, në kontaktin që patëm me Marin Glenin, gjithsesi Marin Glenin na tha që në kontaktin që gazetarët tan kanë patur me policinë e Kavajës, në fillim është bërë një ballafaqim, tha ai, i cili nuk është kam përshtypjen po praktika e dur kur ti ke një akuzë aq të rëndë, janë ballafaquar, më vonë i kanë rimarrë, kështu që në far formë kjo konfirmon çfarë është thënë zoti Berisha këtu. Po, vetëm gjithmonë për të verifikuar. Në një postim të orëve të vona të ditës së dieshme, i cili është shpërndar jo vetëm nga kryeministri, por edhe një sër elementësh të tjerë të politikës shqiptare, ministri i Brendshëm Sander Lesha i shkruan se s'ka më fjalë shqipe për monstrën që nuk njeh asnjë cak dhe ndot çdo gjë me gjuhën e tij. Besoj se rasti në fjalë i referohet ish kryeministrit. Po, patjetër. Rasti fatkeq i minorenës së dhunuar është trajtuar menjëherë dhe drejt nga policia e shtetit. Të tjerat janë poshtërsi. Ky e ata që prit politik apo audiencë me viktimën meritojnë neveri. Këti postimi kanë shkuar pas, sikur se ju thash, edhe shumë emrat të tjerë, nuk është e rëndësishme që t'i përmendim, për sa kohë që ne i referohemi burimit dhe ministri i brendshëm e qartëson më së miri se çfarë ka ndodhur. Tani mbetet vetëm të shohim se si do pasoj, çfarë dënimesh do marrim. Kujtojmë që është paksa e vështirë në Shqipëri për vetë faktin se ne nuk kemi një dënim që lidhet me minorenët, nuk kemi ambiente të përshtatshme për ata. Prandaj kjo mbetet e gjitha për tu parë se si do të vijojë dhe çfarë hapash do marr prokuroria e Durrësit në bashkëpunim me gjykatën për ta çuar deri në fund dhe për t'i vënë pikat mbi kësaj çështje. Por do ndryshojmë temën, sepse ju thash nuk dua të ndalemi te kjo, do ndalen edhe ju më vonë. Do kalojmë tek një tjetër lajm që ne e prezantuam gjatë fleshit të parë informativ, Donika Prela, sikurse e morët vesh, e cila ishte akuzuar për disa fshehje të pasurisë gjatë punës 15 vjeçare në prokurorinë e krimeve të rënda, tani më dje kaloi në procesin e kualifikimit dhe është e aftë që tani të mund të kandidojë edhe për prokurore e SPAK-ut. E mbon SPAK-un, ndërkohë referohet një artikulli të mediave online ditën e djeshme teksa shkruan për shkelje shumë të vogla prokurori i Korçës u shkarkua kurse kjo u pastrua. Mbi të gjitha Prela ka liruar nga burgu edhe krijon e grupit të kokainës së Shijakut. Bëhet fjalë gjithmonë për fisin Avdylaj, domethënë ne kemi folur edhe gjatë ditëve të mëparshme, tani në rasti është i njohur jo vetëm për çështjen e drogës, por njëkohësisht edhe për shitblerjen e votave, sikur se ju referuam ditën e djeshme dhe bashkëpunimin e këtij grupi kriminal të Shijakut me kryetarin e tanishëm të bashkisë Vangjush Dako. Edhe kjo mbetet pas. Tani kalojmë te një lajm i cili i hedh poshtë të gjitha lajmet e mëparshme. Okej. Okay. Kryeministri jon ka zëvendësuar papën. Ne ta themi kështu? Po se ka shkuar në Arabinë Saudite. Në Riyadh
jo në Abu Dhabi, por është në Riyadh, Arabi Saudite. Okay. Pra, urojmë që të përcjell atje mesazhin e bashkëpunimit ndërfetar që kemi ne në Shqipëri, por njëkohësisht të kthehet pas edhe me investime sikurse e kërkon qoka, apo jo. Shpresoj. E mirë do ishte. Këtë e ka bërë të ditur kryeministri nëpërmjet një postimi fluturues, si Aladini. Ajo do ishte mirë, të fluturonim të gjithë më në fund. Po mirë, shumë mirë. Këto janë sekuencat filmike të marra pikërisht nga vizita, momenti i zbarkimit në tokë. Kështu që e ndalim këtu edhe lajmin dhe ndalemi tek një postim okay. i cili është hedhur në faqen në Instagram të kanalit ton A2CNN. Shumë e bukur. E mbani mend besoj historinë e Chicos, keni të mrekullueshëm japonez i cili priste të zotin të kthehej. Kjo vërtet ka sensim. Duhet përgatitesh që Blendi ne kemi të dashuruar mbas kafshëve, kështu që Që bëj kujdes. Blend baje vetën. Sikur se shihet në foto, është qeni, por qeni nuk është një qen do-si-do, është qeni Emiliano Salas, është një futbollist i cili pak ditë më parë humbi jetën nga rrëzimi i avionit dhe besoj të gjithë mbajmë mend atë momentin e fundit tek sa i nëpërmjet një telefonate tregon emocionet që po ndjente para se të gjente vdekjen. Vazhdojnë kërkimet ndërkohë për gjetjen e trupit, janë gjetur disa pjesë të avionit, por ende nuk ka asgjë konkrete për trupin e tij. Tani më shpresat janë shuar për ta gjetur atë të gjallë, por është pikërisht motra e tij, e cila ka shpërndar në Facebook këtë foto, ku duket qenin futbollistit që po pret për të zotin në shtëpinë e tij, edhe pse sikurse e thash, është vërtet shumë. Do ishte një mrekulli nëse ai do kthehej. Qeni nuk flet spanjisht, kështu që nuk ka marrë asgjë. Me ta vërtet është. Pra, kjo është një foto që flet më shumë. Faleminderit, të tregon në person. Qeni është ende njeriu, ai miku më i mirë i njerëzit. Mund të jetë ndoshta edhe më njerëz se njerëzit nga ndonjëherë. Faleminderit Erion. Faleminderit ju. Uf, uf. Ne do të themi shumë shpejt me të tjera zonë zotrin. Këtu do të kemi Mirela Arçimandritin nga Alianca Gjinore, e cila do të flasë me ne lidhur me ngjarjen e Kavajës, por edhe mbi më shumë se kaj, se çfarë kjo do të thotë për marrëdhënien që kemi me njëri tjetrin në mënyrë që trajtojmë gratë dhe vajzat që shihin ton gjithashtu. Mirë, ne kthehemi pas pak. Jemi rikthyer edhe një herë këtu në ekranin e A2CNN. Unë jam Blendi Sale bashkë me Olona Mingën. Këtu me ne kemi edhe një të ftuar. Është me ne Mirela Arçimandriti, e cila vjen nga Alianca Gjinore sot mëngjes. Për të folur pak mbi këtë çështjen e sa ndodhi në Kavaj dhe se çfarë kjo do të thotë, e çfarë mësimesh mund të marrim. Mirela, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Faleminderit që më. Çfarë ngjarje vështirë? Çfarë mund të themi në, po themi, te detajeve. Më gjithësisht me çfarë kjo tregon? Është një ngjarje shumë e rëndë, me thënë të vërtetën, edhe na ka shokuar që të gjithëve, dhe mbi të gjitha nga të gjitha intervistat që unë dëgjova, që kam ndjekur ngjarjen në televizionet të ndryshme, kam parë se si populli Kavajës e vë gishtin diku. Ata burra, ato gra të thjeshtë, ato nëna që janë pas hekurave të shkollës, që nuk e dinin se çfarë kishte ndodhur gjatë tyre 2 muajve dhe janë shqetësuar normalisht për fëmijët e tyre. Ata mendojnë që gjithçka vjen për shkak të mos edukimit të mirë të fëmijëve tanë në familje, në shkollë, në shoqëri, me filmat dhe me gjithçka që fëmijët përballen sot. Dhe unë kështu mendoj, me thënë të vërtetën, që kemi shumë pak baballar që u flasin djemve të tyre se si duhet ata të sillen me vajzën, atë që dashurojnë, me shoqen e klasës, se si të bëjnë dallimin midis këtyre, se si ata ta trajtojnë vajzën edhe në marrëdhënien e tyre të parë apo dhe në marrëdhëniet e më vonshme, me çfarë mirësjellje apo dhe se si këta njerëz të rinj që formohen sot të ndajnë të mirën nga e keqja. Ktu nuk ka një edukacion në lidhje me ndarjen e të mirës nga e keqja, në lidhje me moralitetin. Në Shqipëri ka rënë, me thënë të vërtetën, moraliteti dhe punohet shumë pak në shoqëri, në shkollë, në familje. Janë shumë të lumtur ata fëmijë që rriten në familje të ndërgjegjësuara për t'i mësuar atyre ABC-n e jetës. Dhe ata janë fëmijë të mirë sigurisht, padyshim, dhe familjet e tyre, por shumica nuk i bëjnë bisedat fare në shtëpi dhe
trajtohen si fëmijë akoma, ndërkohë që ata hynë në periudhën e adoleshencës që ka shumë probleme. Nga ana tjetër, ngjarja që ka ndodhur në Kavaj, një, si të thuash, një mirë koordinim i këtyre 7 djembe, se si të arrinin ata disa arritje të vogla seksuale në këtë format, duke i bërë presion një vajze dhe duke ditur se ku do shkonin, sepse dinin që babai i saj ishte emigrant jashtë, nëna ishte me dy vajza të tjera. Pra tregon një perversitet tek këta fëmijë. Gjakftotësi dhe janë shumë fajtor, pavarësisht se janë ai të vegjël, për mënyrën se si e kanë mirë organizuar të gjithë këtë gjë për të arritur ato dëshirat e tyre të vogla seksuale. Për shkak se familjet e tyre nuk i kanë ndërgjegjësuar, jam e bindur që me këta fëmijë nuk është folur kurrë në lidhje me marrëdhënien seksuale, siç nuk flitet në Shqipëri, apo në lidhje me marrëdhënien me shoqen e klasës, me shoqen e shkollës, me shoqen e lagjes, etj. Etj. Por të gjithë, ndaj të gjithë janë si të frustruar ndaj kësaj, dhe e shofin vajzën, gruan si objekt, dhe kjo ndodh rëndom tashmë në familjet shqiptare. Ka disa element në fakt, se po përpishem të kuptoj. Naturisht është ajo që ju thoni, pra si edukojnë këta adoleshentë, këta të mitur, le të themi, sepse nuk po flasim për të rinj. Nuk edukojnë fare. Në përshkolla bëhet vetëm matematik, biologji, fizikë, kimi. Është shkolla, është familja, naturisht. Pa tjetër, të dy janë bashkë. Madje jo të dy apo të tre janë, është një trekëndësh që është komunitet, shkollë, familje. Ne nuk kemi fare koordinim të këtij komuniteti. Megjithatë, flitet kaq shumë për këto në vite. Në botën e zhvilluar, sëmos në Amerikë, ky triangulli shkollë, komunitet, familje është shumë i rëndësishëm dhe bordet e shkollave këtu tek ne janë fare fiktive. Un kam qenë vet kur i mbir ka qenë në shkollë 9 vjeçare, kam qenë antare e bordit, por nuk bëje dot një mbledhje, nuk organizoheshe dot, ishin komplet fiktive. Bordet sa vitin e arshëm un nuk mora pjesë më, sepse nuk ja vlen të isha aty. Sa flitet, dhe nuk kujdesen fare. Sa ka kurajo për të folur dhe për të përballur me këto probleme, sepse një nga gjërat që na bëri përshtypje është dhe fakti që le të themi drejtuesit e shkollës e kishin marrë informacionin që vajza me vajzën ishte abuzuar. Dhe nëse kjo është vërtet që ta mbajmë këtu mbyllur, mos të flasim se ndoshta imazhi i shkollës prishet dhe bëjmë sikur s'ka ndodhur asnjë, domethënë kjo vërtet është. Kjo është vërtet Olona, edhe për te këtë rasti, ne dimë që ka raste ku domethënë ndërhyrja nuk është gjithë kudo gjendur, nuk ndodh. Rrallë herë që njerëzit të ndërhyjnë, secili shikon punën e tij, dhe kjo nuk është fenomen vetëm shqiptar, ne ta themi këtë gjë. Por zot shpesh njerëzit kthejnë kokën nga ana tjetër. Kjo është problem, por ndërkohë institucionit nuk i lejohet që nëse ka marrë informacion të mos e transmetojë atë në institucionet përkatëse. Unë kam dalë dhe kam folur shpesh edhe për funksionimin e mekanizmit kundër dhunës në familje, që është në çdo bashki duhet të jetë i krijuar tashmë, është me ligj prekosh, një ligj që është updateuar në gusht të vitit 2018, dhe përsëri ne kemi monitoruar edhe 6 bashki të Shqipërisë. Mekanizmi funksionon, po. Funksionon me shumë gërçe. Antarët e mekanizmit që duhet jenë pjesëtar nga prokuroria, gjykatat, nuk pothuajse nuk marrin pjesë kur, merr pjesë ndonjëherë policia, por jo në nivele të larta. Ju si ndoshta mund ta dini, është koordinatori i dhunës në familje pranë bashkisë, që është si të thuash lideri i grupit. Pra këto janë, po më sa duket këto nuk kanë funksionuar. Vetëm trajnime që di që janë bërë nga Këshilli i Evropës për shkak. Po, për rastet e dhunës apo trajnimet bëhen dhe nga organizatat, bëhet punë nga organizatat, janë bërë deklarata, janë bërë takime, sesione dëgjimore në parlament në lidhje me dhunën, në lidhje me këto rastet. Për Gjizjelën folëm që të gjithë në atë moment, tani s'po flasim më. Dhe rasti Kavajës, unë kam trajtuar në vitin 2013 një rast të ngjashëm në Lezhë. Vajza sot është shumë mirë dhe jeton jashtë Shqipërisë, por ajo ishte pothuajse e ngjashme. Shokët e klasës se futën në një kurs të tillë dhe ishte një histori e tmerrshme që vajza u largua një javë nga shtëpia. Ne folëm, por nuk ka vazhdimësi.
Dhe vazhdimësia nuk ka lidhje me projektet që bëhen me organizatat shoqërisë civile. Janë të limituara, janë me fonde, varet nga drejtimet që kanë donatorët. Këtë punë do ta marrë në dorë shteti, qeveria, bashkia, shkolla. Në shkollë nuk duhet të bëhet thjesht një orë ose dy ose ku duon gjatë vitit një leksione të ndryshme, do të jetë e vazhdueshme. Çfarë suporti jep, çfarë mbështetje jep shteti shqiptar një viktimë të dhunës sot? Një viktimë të dhunës në familje, qoftë seksuale apo jo. Një gruaj e dhunuar, sa suporti jep shteti shqiptar? Një gruaj e dhunuar e cila raporton, shteti shqiptar përpiqet t'i japi ndihmë, por jo të gjitha. Për shembull, në vitin e kaluar në 6 bashki që ne monitoruam kishte rreth 200 150 deri në 200 raportime për dhunë në familje, nga vetë gratë, nga të cilat vetëm 10 kishin arritur të trajtoheshin nga ky mekanizmi. Pra një numër shumë i vogël, 10 15 nga 150 200 në të 6 bashki që ishin shkodër. 95% e rasteve, 95% e rasteve mbas raportimit ose kthehen te prindrit ose gjen një zgjidhje vet. Rastet shumë ekstreme trajtohen në strehëzën për pendima financiare të dhunuara. Sa është shteti? Po, është qesharaka është 3000 lekë. Mund ta them 3000 lekë. Pra nëse ti kalon një eksperiencë që dënohesh familjen tënde, që detyrohesh ta praktikosh në familje sepse s'ke ku të shkosh, përveç të vdesësh në duart e dikujt që dënon, ndihma që shteti shqiptar jep këto është 3000 lekë në muaj. Po. Të reja. Kaq. Edhe pastaj ne themi pse nuk denoncohet, pastaj ne themi pse nuk jepen disa mundësi për punësim. Po një ngërdhëshje ta jep shteti bashkë 3000 lekësin apo ose. Ja, është vërtet. Pra janë të tilla raste. Ajo që më bën përshtypje tjetër gjithashtu është sepse në fund fundi gjithçka po ndodh nga një shantazhim që bëhet nëpërmjet një videoje, Facebookut, internetit. Kjo është. Ndoshta këtu duhet të ngelemi pak sa, sepse natyrisht interneti është një gjë shumë e mirë dhe shumë mirë që e keni, por flasim për të mitur që ndoshta nuk e kuptojnë deri ku e kanë limitin dhe që nuk e kuptojnë se nuk kanë kontroll prindëror. Pra, kontrolli prindëror duhet jetë i jashtëzakonshëm në kohën, në botën e internetit që ne krijojmë, që jetojmë tani. Duhet jetë i jashtëzakonshëm kontrolli prindëror, nuk ekziston fare. Dhe gjithashtu nuk kanë ndërgjegjësim të shoqërisë. Pra, edhe meqense interneti është kaq i rëndësishëm dhe fëmijët shkojnë me celular në shkolla që nuk duhet të shkojnë, por duhet patjetër të ketë një ndërgjegjësim në lidhje me çfarë ofron interneti, pse nuk duhen përdorur etj etj. Që dhe gjithashtu duhet të ketë ndërgjegjësim për të gjitha këto lloj ngjarje që ndodhin që të mos ndodhin më, qoftë për vajzat që janë në përshkolla, qoftë për djemt. Duhet të ketë një fletpalosje apo një poster që duhet të rri varur aty, raporto etj etj. Këto gjëra nuk janë në përshkolla fare. Është vërtet. Dhe me që jemi tek Aleanca Gjinore, me që po flasim për vajzat dhe për djemt, se kjo është në fund fare një çështje gjinore, kam përshtypjen. Padyshim. Është mënyra se si këta djemt shohin që dëshirat e tyre janë më të rëndësishme se trupi i saj, se trupi i saj është i disponueshëm për të shfryrë çdo epsh që mund të na vijë, dhe kjo është okay. Dhe këta djemt mësojnë këtë diku. Këta djemt mësojnë këtë në një kontekst social ku gruaja po themi vjen mbas burrit, i ke raste në disa zona të Shqipërisë ku djali që është 13 vjeç komandon të motrën që është 20 vjeç, sepse kshu i mësohet dhe mund të ndetë ta godas, sepse i takon që ta godas. Do të thënë ne kemi ca probleme gjinore të theksuara që edhe në Kavaj, që është po e quaj qyteti urbanizuar dhe pranë Tiranës, dhe nuk dua doja ta thoshim këtë që Kavaja fatkeqësisht merr një njollë me këtë, por kjo mund ndodhte tek komuna e Parisit në mes të Tiranës. Të thashë ndërmjetin ka ndodhur burrë ndesh, ndodhi në kruaj rasti Xhizelës. Xhizela ishte vërtet 26 vjeç. Unë vazhdoj të them që Xhizela është një fëmijë abuzuar që 12-13 vjeç, dhe ndoshta mund të jetë një rast i tillë Xhizela, por asnjëri si hyri kaq thellë kësaj gjë. Qartë, u morën vetëm anën. Po, padyshim, dhe nuk është rasti vetëm ky Kavajës. Patjetër që raste të tilla duhet ketë në Shqipëri, por nuk dalin në pa sepse mbyllen shpeshherë nga familja. Dhe unë përgëzoj jashtë mase për forcën që ka gjetur babai i vajzës, që ka denoncuar në polici dhe ka bërë jashtëzakonisht mirë. Sepse ka shpëtuar atë fëmijë. Po, është vërtet. E ka shpëtuar fëmijën dhe mbi gjitha ka vënë drejtësinë në vend. Jam e bindur që vajza e tij kur të rritet do t'ia di përnder, sepse në këtë format vije drejtësia në vend, jo në formatet tjera që kemi mësuar ne në Shqipëri. Denoncohen ata, raportohen dhe shpresoj që të gjitha organet të bëjnë punën e dur dhe shpresoj që ata djemt atje, që sigurisht jam e sigurt që janë bërë pishman, padyshim,
edhe familjet e tyre që si kanë kontrolluar, të shpresojmë të kenë psikologët e duhur pranë, të kenë një grup i cili merret me ta dhe jo të lënë ashtu nëpër qelisi që lëmë në njerëzit apo siç u la ky bashkëshorti i Zotë Ministri i Drejtësisë na siguroi para një javë këtu në studio sepse që sistemi penitenciar për të rinjtë të miturit po ndryshon dhe shpresojmë që të jetë. Ne nuk e ndjekim këtë, por Komiteti i Helsinkit e ndjek shumë dhe ne marrim shumë njoftime për shtyp nga Komiteti i Helsinkit dhe nuk jemi të sigurt nëse vërtet gjërat janë të përsosura sepse ka goxha raste që raportohen nga Komiteti i Helsinkit për padrejtësi që ndodhin edhe aty brenda. Mirela, shumë faleminderit për gjithë kohën. Faleminderit juve. Kjo ishte Mirela Arqimandriti pra nga Alianca Gjinore për të folur pak për çështjen e Kavajës. Ne shkojmë tek redaksia e lajmeve në këto momente për të marrë të fundit më të përditësuara nga kolegët tanë që ndodhen aty. Ky është edhe segmenti i tretë i fundit brenda emisionit ton ku lidhemi me Erion Dushin edhe një herë. Mirëmëngjes sërish. Mirëmëngjes Erion. Linja për ty atëherë. Faleminderit. Gjykata për krimet e rënda dhe masën e sigurisë për 32 të arrestuarit e operacionit rruga e gabuar të akuzuar për trafikim të klandestinëve. Seanca zgjati për më shumë se 10 orë dhe mbrëmjen e së martës u njohën vendimet që për 17 prej tyre rezulton arrest me burg, 8 me detyrim paraqitje dhe 7 me arrest shtëpie, ndërkohë që vijon puna për gjetjen dhe kapjen e 3 të tjerëve. Të arrestuarit veç trafikut të klandestinëve akuzohen se kanë kryer aktivitetin edhe brenda organizatave kriminale apo tek personat me precedent penal. Ata u siguronin të shumtëve dokumente të falsifikuara dhe ndihmonin ata që të kalonin kufirin me qëllim që t'i shpëtonin drejtësisë. Prokuroria e krimeve të rënda Donika Prela konfirmohet në detyrë. Pas këtij vendimi, Donika Prela gëzon të drejtën për të vazhduar drejtimin e të akuzës së krimeve të rënda, madje edhe për të konkuruar si prokurore e SPAK, pavarësisht zgjedhjeve të problemeve gjatë hetimit të 15 viteve punë, si dhe ato që lidhen me pasuritë. Komisioni i pavarur i kualifikimit e ka konfirmuar atë në detyrë. Pritet që brenda 30 ditëve Komisioneri Publik të bëjë ose jo apelimin pranë Komisionit të posaçëm të apelimit për këtë vendim. Për Partinë Demokratike ndërkohë vendimi është qartësisht indikuar politikisht. Shqipëria renditet mes vendeve pjesërisht të lira në raportin e ri të Freedom House. Në të njëjtën kategori përfshihen edhe vendet e tjera të Ballkanit përveç Kroacisë. Freedom House tekson se në raportin e saj të publikuar të martën, parimet demokratike, siç janë integriteti i zgjedhjeve dhe të drejtat e migruesve, po dobësohen për të 13-tin vit radhazi, sipas organizatës që analizon të dhënat nga 195 vende. 86 prej tyre radhiten në mesin e vendeve të lira, 59 janë me liri të pjesshme dhe 50 rendita në mesin e vendeve jo të lira. Greqia mbështet perspektivën europiane të Shqipërisë. Këtë e tha presidenti Elen Prokopis Pavlopoulos gjatë takimit në Zagreb me homologën kroate Kolinda Kitarović, por shtoi se vendi duhet të respektojë plotësisht ligjet ndërkombëtare. Sjellje të tilla si ato ndaj minoritetit grek që minojnë vlerat e jetës njerëzore apo të drejtat e pronës përbëjnë një barrierë të pakapërcyeshme për kursin europian të Shqipërisë, tha ai. Sa i përket Maqedonisë, Pavlopoulos theksoi se marrëveshja e Prespës duhet të implementohet në një mënyrë që nuk le vend për irredentizëm. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka akuzuar Serbinë për shantazh ndaj Kosovës me përfshirjen e Trepçës si kusht për vazhdimin e dialogut dypalësh. Gjatë një konference të mbajtur më njëherë pas takimit të mbledhjes së qeverisë, shefi ekzekutivit të Prishtinës ripërsëriti edhe një herë se taksa kundër mallrave serbe nuk hiqet deri në njohjen e pavarësisë nga Serbia. Nuk themi në dialog me shantazhe, shtoi Haradinaj. Ai vijoi kritikat edhe ndaj Bashkimit Evropian lidhur me komentet e zëdhënëses Maja Koçiançir sa i përket statusit të minierës së Trepçës, ku nënvizoi se kjo është e mezgjitur pasi miniera i takon Kosovës. Mira katolik dhe musliman doqën meshën e Papa Franciskut në Emiratet e Bashkuara Arabe. Rreth 135.000 persona u mblodhën për të dëgjuar fjalën e Atit të Shenjtë, i cili është drejtuesi i parë i kishës katolike që viziton nga dishullin arab. Mesha u mbajt në stadiumin Zayed në Abu Dhabi dhe Papa hyri në të me një makinë të bardhë të hapur, ndërkohë që besimtarët e përshëndesin me flamurit të Vatikanit të nduar. Mesazhi i tij ishte i drejtë për drejtë, ndalimi i luftrave dhe bashkëpunim ndërfetar. Më pas Papa u kthye në Vatikan. Ishin këto është zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Nga unë Erion Dushi, ditën e mirë. Me dëgjova më pas, Papa u kthyen në Las Vegas. Me dëgjova në versionin të tjera, Papa u kthyen në Vatikan. Faleminderit Erion për gjithçka. Faleminderit. Super. Mirë. Është kuadri?
Po, po do të lidhemi edhe një herë tjetër me Tanja Porin për të mësuar më tepër se takon në momentin të fundit të motit, diçka ekstra speciale që ajo zgjedh. Dhe dua të kujtoj që do të kemi sërish edhe një informacion të fundit për se takon dhe sportit, pra është ky bloku I fundit informativ në emisionin ton. Tanja, linja për ty atëre. Është një ngjarje shumë e freskët, pra mbrëm në orët e vona. Ishulli I Islandës është goditur nga një stuhi shumë fuqishme ciklonare. Këto janë pamje të mbrëmshme, e cila do të arrijë shpejtësi nga 100 deri në 160 kilometra në orë, duke bërë që brigjit jugore të Islandës të kenë këtë pamje në fakt të dërguar mbrëm vonë nga Islanda, ku ka kryesisht erë të fortë, por edhe rreshje intensive në pjesën më të madhe të Islandës të dëborës. Okay, ju do thoni që ato janë mësuar me këtë moti. Po, janë mësuar me dëbor dhe me temperaturat të ulta, por nuk janë mësuar, nuk është krejt e zakonshme kjo lloj stuhie ku era të fryn nga 100 në 160 kilometra për një kohë rreth më shumë se disa orë, por aty do të zgjas edhe sot në fakt. Ajo që doja të theksoja është që kjo stuhi do dobësohet përkohësisht në oqean dhe për të gjithë shqiptarë që jetojnë në Londër, e premtja dhe shtuna, po kryesisht e premtja sjell këtë stuhi pak a shumë të kësaj fuqie në brigjet e Britanisë së Madhe, duke sjell në fakt një disi më të moderuar, pra rreth nga 80 deri në 110-120 dhe jo 160 km në orë, por do të ketë rreshje intensive, kryesisht qira në jug, për shkak të rritjes së temperaturave dhe veriu I ishullit britanik me rreshje të dëndura dëbore. Kjo është gjithçka çfarë kishim përgatitur për motin sot dhe nesër në Shqipëri rajon, por edhe një informacion ekstra si çdo ditë. Faleminderit. Faleminderit Tanja Poja Zotrim me gjithë këtë informacion. Po, ajo studia është shumë diellse për të. Nuk e di, unë nuk kam ndonjë, ke ndonjë kushuri në Angli që ti themi që bëni kujdes se vjen era? Kam unë kushurim në Angli. Jo, nuk kemi ne. Do të lidhemi edhe një herë kushurim në Angli. Atëherë, do të lidhemi edhe një herë me Ralin për të marrë vesh disa prej trejave që vinë nga çështjet e sportit, nga redaksia e A2 CNN. Le të kujtojmë pak televizionistët që pas pak do të jemi me zotin Robert Gajda që vjen pikërisht nga komisioneri kundër diskriminimit, do të flasim për këtë temë, do të kemi kronik për më të zgjeruar, për të kuptuar diçka më shumë se si funksionon gjithçka, por më parë le të kalojmë sërish tek Eraldi në studion e lajmeve për të mësuar të rejat më të fundit nga fusha e sportit. Erald, dinja për ty sërish. José Mourinho do të paguaj plot 2 milion euro dhe do të shmang burgun për një vit. Ky është pakti që tekniku portugez ka bërë me autoritetet spanjolle përsa I takon të ardhurave nga drejta e imazhit që ka fshehur në vitet 2011 dhe 2012 në kohën kur drejtonte Realin e Madridit. Special One ka paguar verën e kaluar një shifër rreth 460.000 euro, ndërsa vetëm në ditët e fundit firmosi kostin e dytë për të shlyer diferencën e mbetur. Do të kalojmë tani në MotoGP pas operacionit të 4 dhjetorit në shpatull, Marc Marquez ka zbritur sërish në pistë. Piloti Honda testoi motorin e tij të ri për botërorin e vitit 2019, kampion I botës në fuqi, nuk është ende në formë optimale, megjithatë ai provoi veten në Spanjë, ndërsa të gjithë pilotët po bëhen gati për testin e parë për para startit të sezonit të ri. Pesëherë kampion I botës zbriti në pistë në shtëpinë e tij në Cervera për të vërtetuar se shpatulla është plotësisht gati. Askush nuk mund të ndalë James Harden në NBA në Amerikanë. Ylli I Houston Rockets shënoi 24 pikë në fitoren për ballë Phoenix Suns, 118-110. Shifrat e 29 vjeçarit janë të jashtëzakonshme, teksa Harden ka realizuar mbi 40 pikë në 20 ndeshje në këtë edicion. Në takimet e tjera, surprizuese ishte humbja e San Antonio Spurs për ballë Sacramento Kings, pa sa edhe fitoria e Detroit Pistons për ballë vendit të dytë në konferencën e perëndimit Denverit. Kjo ishte gjithçka miqta dy CNN për sa I takon zhvillimeve të 24 orëve të fundit. Blendi Daulona, linja për ju. Shumë faleminderit Erald për gjithçka që ofrove nga bota e sportit në këto momente. Atëherë ne do të rimarrim vetëm që kemi ndjekur gjatë ditës sotme, por kemi të studio bashkë me ne dhe komisionerin kundër diskriminimit zotin Robert Gajda. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me cilin do të flasim pak për disa prej temave ku edhe institucioni që ju përfaqësoni vjen në ndihmë të qytetarëve. Por unë propozoj Bled të ndjekim në fillim një kronikë e cila na fut pak sa në temën e bisedës, më pas vazhdojmë atë dhe komentojmë këtu në studio me të ftuarin tonë.
Në 9 vjetorin e krijimit, Komisioneri kundër diskriminimit numëron me mirë ankesa ndër vite, ku problematika kryesore mbetet diskriminimi racor. Si pas Komisionerit Robert Gajda, vetëm për vitin 2018, ky institucion përpunoi 205 ankesa, nga të cilat përfundua në gjukat 52 raste, ku Komisioneri fitoi 14 prej tyre. Në një pjesë të madhe të denoncimeve, nuk u konstatua diskriminim. Gjithsesi, komuniteti rom dhe egjiptian zë vendin e parë për ankesat, ndjekur nga personat me aftësi të kufizuar, por nuk mbetën pas edhe bindjet politike që zën vendin e tretë. Titullarët tregojnë mënyrat për denoncim dhe garantojnë ndjekje të procedurës. Çdo ankues i cili drejtohet zyrës së komisionerit ka ndihmën dhe asistencën e plot në rast të se nuk është informuar që të asistohet nga ne për plotësimin e një ankese korrekte, nga ana tjetër për të gjithë qytetarët të cilët i drejtohen zyrës sonë në përmjet adresës e e-mailit apo me post, neve marim përsipër që do të shqytojmë rastin, por duke qënë edhe në kontakt me vetë ankuesin për një plotësim sa më të plotë të mozaikut të çështjes me qëllim që dalje e vendimit në fund të jetë sa më e drejtë dhe sa më korrekte përsa i përket të përgjegjësisë që ka ky institucion. Në mbledhjen e përditshme të komisionerit, rastet diskutohen sipas prioriteteve. Në listën e ankuesve ndër vite, ndodhen edhe gazetar apo deputet, ndërsa vitin e kaluar pati një bum denoncimesh nga punonjësit e një kompanie të prodhimit dhe përpunimit të naftës. Okej, pra kjo ishte edhe kronika që na fut në temë. Zoti komisioner, po ju drejtohem kështu pra, le të flasim pak për disa prej kategorive të individëve, cilët drejtohen më së shumti. Le ta themi kjo është një institucion i hapur sigurisht për të gjithë qytetarët shqiptarë që mund të përjetojnë diskriminim, por cilat janë disa prej rasteve më tipike që ju hasin dhe kategoritë që ndihmojnë më shumë? Atëherë ka një trend faktikisht që është ndër vite tashmë i konfirmuar nga në institucionin komisioner për sa i përket ankesave që vijnë. Dhe ky trend identifikohet kryesisht me dy kategori që ne i konsiderojmë më të diskriminuara. E para, siç doli nga kronika, është motivi i racës, ku përfshihen disa aspekte aty pastaj. Raca lidhet edhe me etninë, lidhet edhe me pakicën kombëtare, por njëkohësisht pastaj shoqërohet edhe me aspekte të tjera diskriminuese, siç janë gjendja ekonomike apo gjendja shoqërore, pra kthehet në një lloj kompleksiteti, por kryesisht fokusohen vetë racës, pra pretendimi lidhet me racën. Ndërkohë që një kategori e dytë që dhe kjo rezultante diskriminuar ndër vite janë dhe personat me aftësi të kufizuar. Në dimensione nga më të ndryshme, sepse aftësia e kufizuar ndryshe nga ai koncepti klasik që ne mund të kemi krijuar vetëm për personat tetraplegjik dhe paraplegjik, është një diçka jashtëzakonisht shumë herë më e gjerë dhe lidhet me shumë kufizime të ndryshme që mund të kenë personat. Dhe le të themi këto janë dy shkaqet kryesore ose dy shkaqet më të mëdha, të cilat neve ndër vite na kanë konfirmuar si trend, le të themi, si numri i madh ankesash që vijnë. Kuptohet pastaj që ka dhe shumë shkaqe të tjera që neve trajtojmë, por në një entitet më të ulët sesa këto të dyja. Do vetëm një bisht të kësaj, se ne e shohim veten pozitivisht si shoqëri. Mendojmë që jemi njerëz të mirë, po jemi në fakt në rezon jemi diskriminues. Tashi se kam frikë se përgjigjja është po. Atëherë, përgjigja është po, por pyetja tjetër do ishte a jemi diskriminues me dashje apo pa dashje, sepse patjetër që shumë shpesh mund të jemi diskriminues dhe pa dashje. Gjithsesi do duhet edhe të kategorizojmë pak subjektet. Radh parë një herë subjektet kryesore me të cilët ne kemi bëjmë ose që ndëshkohen për diskriminimin subjekte publike. Që do të thotë mbi të gjitha një herë shteti duhet realizohet dhe nuk duhet të jetë diskriminues. Ai duhet të jetë shembulli i parë i mos diskriminimit. Në të gjitha gjërat që bën, në të gjitha veprimet që ka, në të gjitha sjelljet, deri edhe ndalet publike të funksionarëve publik. Që do të thotë mbi të gjitha një sfida madhe me ne është me organet publike. Këto duhet ndrejshuar, këto duhet kthehen lider në sjelljen kundër diskriminimit. Po edhe shoqëria nga ana tjetër është diskriminuese në shumë trajtime të ndryshme. Janë diskriminuese dhe komunitete mbi komunitete tjera, pra dhe grupe vulnerabil mbi grupe vulnerabil tjera. Pra diskriminimi është shumë i përhapur. Ajo që neve synojmë është që mbi gjitha një herë, jo vetëm në përmjet aktivitetit vendimeve, por edhe mbi gjitha mbi aktivitetin ndërgjegjësuese dhe sensibilizuese, të bëjmë të kuptojmë në mënyrën sa më të thjeshtë mundur
negativitetin e diskriminimit dhe promovimin e parazisë. A mund të jemi pak sa më konkret në rastet që ju keni që vinë dhe denoncojnë tek ju, drejtojnë tek ju, si procedohet më pas? Domethënë, t'i japim spunto edhe njerëzve që ndoshta duan ta bëjnë këtë gjë, ama e dinë që nuk trokasen në një derë që nuk jep zgjidhje. Se ka një sting ndaj institucioneve, në përgjithësi është mosbesues në përgjithësi. Kjo është e ditur botërisht tashmë dhe neve e vuajmë këtë gjë sepse shpesh herë, po disa herë njerëz na vinë dhe të irrituar, duke qenë se janë përballur me institucione të tjera në të cilët janë surrëllatur apo për shkak burokracive të shumta apo mos interesimit vinë tek ne të irrituar. E para një procedurë është e gjitha falës, nuk ka shpenzime për çdo qytetar që i drejtohet. E dyta ka disa mënyra se si mund të drejtohesh komisionerit për të nisur një aplikim apo një ankesë, le të themi, ndaç me postë, ndaç duke ardhur fizikisht në zyrat e komisionerit. Tashmë kemi edhe tre zyra territoriale në tre qytete ndryshme, pra jo vetëm Tiranë, por për të qenë më afër qytetarëve. Ku janë? Në Shkodër, në Korçë, edhe tashmë hapim edhe në Fier. Hapim një zyrë. Qytete të mëdha, qytete të mëdha urbane. Dhe duke ndjekur pak dhe logjikën e katër rajoneve, le të themi, në këtë ide. Po, dhe momentin që vinë denoncojnë tek ju, pastaj çfarë ndodh? Momentin që vinë denoncojnë, nis ajo që quhet një procedurë hetimore administrative. Pra ka një drejtori të posaçme, e cila merret me hetimin e çështjes. Dhe hetimi fokusohet kryesisht në tre, ne përdorim tre instrumente, të cilat i përdorim gradualisht. I pari është komunikimi shkresor me subjektin ndaj cilit pretendohet që ka kryer diskriminim, ku kërkohet për dokumentacioni dhe të provuarit e situatës. Kuptohet kryesisht janë organe publike dhe i takon atyre të sjellin gjithë dokumentacionin e nevojshëm për të provuar gjën që ka ndodhur. Nëse shohim që nuk ka vullnet pozitiv të gjë ose nëse shohim që informacioni është i pjesshëm, atëherë kryen inspektime në terren, dërgohen inspektor ku kërkohet informacioni me detyrim në një farë mënyrë dhe organi është i detyruar që ta japë këtë informacion. Instrumenti tretë që përdorim dhe që na ka rezultuar shumë efektiv janë dhe seancat dëgjimore. Bëjmë seancat dëgjimore me ankuesin dhe subjektin, shikojmë një lloj diskutimi, ballafaqimi, marrim elemente të cilët nuk na dalin nga shkresat apo nga inspektimet, por shohim dhe aspektin më human nga parë në përballje dhe një herë që realizohen këto, të cilët duhet bën jo më vonë se 6 muaj, pra e gjithë procedura duhet zgjasë 6 muaj. Nëse bëhet seancë dëgjimore, nëse nuk bëhet 3 muaj. Dhe pastaj dilet me një vendim që mund të jetë diskriminimi ose mos diskriminimi. Duhet të sqaroni me diçka tjetër, sepse ju nuk keni përgjegjës vetëm, po themi, ose mund të adresoni jo vetëm institucionet publike që paguajnë me taksat tona, por edhe institucione private. Subjekte. Për shembull, një subjekt privat që mund të tazëm diskriminon X çështje, X qytetar, keni ju mundësinë që ndërhyni qoftë me duke i gjobitur, qoftë duke bërë detyrime me to, mund të flasim pak mbi këtë? Po. Kemi dhe raste, neve, domethënë, kjo është një karakteristikë pak e veçantë institucionit, sepse nuk fokusohet vetëm në administratën publike, por edhe me subjektet private. Dhe kemi pasur raste dhe me subjekte private, ku e gjithë thelbi është që pavarësisht se subjekti është privat, nëse ofron një shërbim për publikun, atëherë automatikisht hyn në ligjin tonë, sepse këtu bëhet fjalë për ofrimin e shërbimit. Kështu që në këto raste, pa tjetër që ka pasur hetime, kemi dalë dhe me vendime diskriminimi, si në raste edhe pushimi nga puna, por edhe në raste për shkakun kemi pas në bare, kur kanë refuzuar të shërben njerëzve për shkak një përkatësie të veçantë. Kuptohet që në rezulton pak më e vështirë ti provojmë këto, sepse jemi thënie kundër thënie, kështu që mundohemi të shikojmë dhe elementet dhe këtu për shkak seancat dëgjimore na ndihmojnë shumë sepse shohim realisht konfrontimin, sjelljen e subjektit kundrejt le të themi ankuesit. Por kuptohet që në entiteti më të madh janë organe publike, por ajo që synojmë dhe mbi të gjitha dhe ligji për mbrojtje nga diskriminimi parashikon dispozita specifike në lidhje me subjektet private, sidomos në ambientet e punës, ku duhet ketë një informacion më të madh të punonjësve në lidhje me rastet e diskriminimit, do duhet të ndërtojmë brenda një mekanizëm trajtimi ankesash posaçërisht për çështjet të diskriminimit, do duhet të kenë dhe politika rregullatore brendje që lidhen me diskriminimin, pra të kenë në rregulloret e tyre të brendshme të jenë më të ndjeshëm ndaj aspekteve diskriminuese, të jenë më të ndjeshëm edhe në gjitha politikat e brendshme që bëhen, sidomos ndaj çështjeve diskriminimit dhe të trajtimit punonjësve. Dikush është skeptik më thoshte, pse na duhen gjithë këto komisionerë? Gjithë këto ndjeshmëri të brendshme, ndjeshmëri të jashtme, çfarë është gjithë kjo? Atë po bëj sigurisht avokatin e djallit në këtë politikë apo jo? Jam shumë dakord sepse edhe mua momentin që jam njohur institucionin ka lindë pyetja. Normalisht kur ka shumë institucione, çdo njeri fillon mendon se duhet shpenzojmë kaq shumë para.
Ka shumë arsye për mendimin tim. E para një herë krijimi apo miratimi i ligjit vetvete dhe krijimi i këtij institucioni është vullnet evropian. Ne themi është një shtysë e bashkimit evropian që duhet të ekzistojë një institucioni tjetër sepse shkonte në kuadrin për afrimin tonë me Europën. Është standard që e gjejmë në vendet evropiane, gjërësisht tashmë dile në vendet evropiane kemi hyrë dhe në fazën që për shkaqe të ndryshme diskriminimi ka komisioner posaçë. Shumë ka vende që kanë komisioner vetëm për aftësinë e kufizuar. Ndërkohë që kanë dhe për gjithë, kanë për fëmijët, kanë komisione të caktuara. Sepse kanë specifika, sepse kuptohet që fushat paraqisë. Nga ana tjetër, në thelb, logjika e ngritjes institucioneve është që të garantojnë efektivisht zbatimin e një ligji. Neve kemi vuajtur shumë ekzekutimin e ligjeve dhe zbatimin e tyre. Pra ne jemi vendi tipik i shembullit që miratojmë ligje pafund, por ndërkohë nuk zbatojmë ligje. Miratimi i një ligji siç është ai për mbrojtje nga diskriminimi, le të themi rrezikonte mos efektivitetin apo mos zbatueshmërinë nëse nuk do të ishte aty një organ i posaçëm i cili ka për detyrë specifike të garantojë efektivisht zbatueshmërinë e këtij ligji. Po mirë, çfarë thot ligji në momentin që në brenda atyre 6 muajve që u that, keni verifikuar që vërtet ka patur diskriminim. Çfarë ndodh? Çfarë është nëpërmjet gjobave? Si veprohet aty ku vërtetohet kjo shkelje, le të themi? Po, atëherë, marrim rastin kur dilet me vendim diskriminimi. Pra, mbi të gjitha nuk është rekomandim, por është vendim. Dhe në Europë të quhen dhe organe kuazi gjyqësore ose pothuajse gjyqësore, sepse kanë shumë gjashmëri vetëm edhe për shkak se nxjerrin vendimin. Dhe vendimi ka kryesisht dy pika interesante. E para është konstatimi, që kjo është thjesht deklarative. E dyta nuk kufizohet vetëm me konstatim, por vendos edhe sjelljen që subjekti diskriminues duhet ndërmarrë që të ndrejë padrejtësinë që ka krijuar. Dhe cilat janë këto masa? Po është në varësi të çështjes. Për shembull, nëse je pushuar nga puna, është rikthimi në punë. Nëse ke ushtruar gjuhë urrëtie, pra ose më mirë ke poshtëruar apo denigruar një komunitet caktuar, është falja publike. Pra në varësi të situatës, sepse kazu si konkret ose përcakton, neve por duhet ta përcaktojmë patjetër sjelljen që subjekti duhet marrë. Dhe afati maksimal që lejon ligji është 30 ditë. Dhe në rast se ka një, po themi, rezistencë nga ana e... Atëherë, dy janë opsionet pastaj subjekti. Subjekti ose i drejtohet gjykatës duke kundërshtuar vendimin tonë, dhe kjo ndodh gjërësisht, ose e ndjek vendimin tonë, ose as nuk i drejtohet gjykatës, as nuk e ndjek vendimin tonë. Në këtë rast të fundit, institucioni i lindë drejta që të gjobis subjekti. Dhe gjobat variojnë nga 100.000 lekë vjetra deri 6 milion lekë vjetra. Ndërsa për subjektet private ka dhe një ndëshkim tjetër sepse mund të propozojmë dhe heqjen e licencës së ushtrimit të aktivitetit ekonomik. Pra ajo çfarë u vu gjëra që unë vura re të paktën që ishte specifikisht se mbi gjitha me komunitetet rom dhe egjiptian është kjo është edhe volumi më i madh i punës që ju keni duke synuar çfarë integrimin e këtyre, promovimin, arsimimin e këtij komuniteti. Edhe ofrim shërbimeve në mënyrë sa më të shkurtër. Që edhe ju si institucion ndihmoni pra për arritjen e këtyre pëlqyer si rezultate, po? Kryesisht referuar komunitetin rom dhe egjiptian, le të themi dimensionet e diskriminimit janë shumë të ndryshme. Që do të thotë e para një herë verëm se shumë një gjë që kemi filluar verëm është që në bashkitë të ndryshme dhe kemi dalë me vendime diskriminimi, verëm që në zona ku ka përqendrim të madh popullsia rome dhe egjiptiane nuk janë bërë investime. Pra ne shikojmë që një bashki investon në territorin e saj, po aty ku ka përqendrime nuk jeton popullata e bardhë, po shumë po. Dhe kjo është shumë shqetësuese. Kush nuk i marrin punë, shikojmë shumë pak prej tyre të punësuar. Punësia apo kemi pasur edhe raste me universitetet për studentët egjiptian, sepse ka disa akte në ligjore që i aheqin taksën për të paguar atje, ndërkohë që universitetet kanë filluar të bëhen më të ngushtë në lidhje me këtë gjë. Kemi pasur raste përdorimi gjuhë urrëti nga gazetarë, nga media, nga rrjetet sociale. Besoj pra, këtu keni shumë punë nga përçi, sepse mos të kote fundit. Po, rrugë gjatë, kam përçivim. Me gjuhën e urrëtit keni shumë për të folur, po. Mirë, në fakt natyrisht mund të flitet më tepër, por koha në dispozicion kjo është. Gjithsesi e rëndësishme është që ne dam një informacion që të gjithë ata që gjenden në të tilla situata mund të drejtohen, sepse nëse gjithçka vërtetohet dhe është sipas ligjit, mund të përmendim vetëm adresën e websajtit tuaj për ata që. Websajti është www.pkmd.al. Kërkoj që vendodhja është rruga e Durrësit. Shumë mirë. Ktu në krye qytet. Shkëlqyeshëm. E rëndësishme është të kërkosh të drejtën edhe pse jo mbas ajo mund të edhe të tjetër, se funksionon tek shumë në Shqipëri pas. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit. Komisioneri kundër diskriminimit këtu tek ne zoti Robert Gajda sot mëngjes për të folur prapë për këto çështje të cilat na shoqërojnë. Kjo ka qenë gjithkohë që ne kishim
në dispozicion. Madje edhe më shumë se ç'duhet, siç ndodh gjithmonë që nxitojmë sepse kemi shumë informacion. Çdo ditë të kalojmë nga pak. Mirë, do t'ja kalojmë ndërkohë linjën Alba Lishanit dhe Ditarit për të vazhduar përqendruar të informuar në A2CNN. Bashkë takojmë sërish nesër në orën 7. Vazhdoni të shijoni ditën tuaj, ditë me diell, ditë e bukur, edhe ne do të jemi këtu. S'kemi ç'bëjmë, këtu do të jemi. Sërish nesër. Mirupafshim.